Brava dhe mirë se erdhët në emisionin e fundit. Se kur një kafe qitë së takon prej qitë njo, e thash, son të bili pak publika, pa me do të rokitje? Falendej shumë. Ajit, falendej. Një relaks, se edhe pse jem të relaksum. Publika, ban një herë një do të rokitje të vogël. Të vogël. Okay. Të mesme një është fare keni? E cilën dini me bon kështu mas farti një, kështu zjam. Falendej shumë. Publiki dashë është se sonë të në keni ardhë në mos të madhe. Ju falenderojmë për zemërsisht që keni morë mundin, se është mundim me najtë një. S'ke me najtë shumë, ja 8 orë, nuk nga bje me najtë ma shumë. Humor, normalisht. E nisim e misionin, ajit, dhe gjëmë. Kime shku në akun me kënua? Sonte? Po, a? Okej. Okay. Pesove je? Sta shëtë pak, a? A, din që sot një vit e kene njësë emisionin? Po. Oshë sot një vit, kemë fillu me emisionin në Kosovë Show. Falendejet ju e publik, atyre që në ndjekin. Falendej shumë. Pelirojmë Aidin, sepse do të aftojmë një këngëtar tjetër sonte, përkohësisht. Aid. Mosu gut. Pije edhe pak, pije edhe pak live. Pije edhe pak, o pije se më stani, pije. A më fal. Them natë ku të janë këtu para njerëzve e pin ka pak. A me kon kuzhin me litër për pishin, me litër kështu. Pije edhe pije edhe pak. Mos më kthe, mos më kthehet. Pet edhe pak, pet edhe pak. Hey, Aid. Aid, edhe pak pet. Shtriga një herë. A banë shumë plaket për Aidin një herë? Bravo! E fillojmë me një këngëtar nga Ferizaj, sonë dhe kemi këtu Ferizaj Band, që nga ka orë e në kasë për këtë emision. Me shumë plaka eftojmë Gjelen. Hajde Gjel! Bravo! Gjel! Mi më rama! Mi se jërë dhe? A mund dole? Ka dole. A po ullësh? Okej. Okay. Falem dhe je shumë, që ma shumë nuk jem sonde, përsta e lajt e pjesë, të vlovë jam. Oke, okay, së kemë ma shumë. Dhe të bjenë kjo sponsori. Falem dhe. Muzikanta e këdhonë. Muzikanta nuk janë dukatë që me pi njëherë, sepse kanë me bo muzikë, plus ato nuk e lejarë mikrofonin e pi. Lejarë energji, shpetem. Kena mi adhonë kaniksi, komplet. Oke. Okay. Gjerë, po qes pak energji kështu prej Golden Eagle, se ki bol energji, pi kolë atmosferën e bërdasma, po na kemë obligim me të ndëru kur vishtu. Mirë mama dhe mirë se na erdhe. Mama mirë se gjithë. Gjera mund dole? Ka dole. A dole për çfarë ai punë këtu këtu? Po ju erdha më të po pak tim këtu. Për ne më? Gjera e dim tonë është këngëtar për Ferizaj, këngëtar i ri i cili ta shkollën e fundit është në skenë fuqishëm, po bën këngë të mira. Dhe nëse zgaboj që një javë e ki publiku këngën e fundit balad, një balad të re. E pse balad gjel këtë kohë dimi tash ti? Se di baladët i du ma shumë, edhe mendoj që i kënaj ma mirë. Po të kluët, a? Pak. Oke, okay, tonë vje kluët, këtë vikë të mullë, nuk di pse. A më unë jam të shkruj, këtë aldalë. Po e gjelë? Një baladë, ka qenë ideja vlotë tim donit, për ndryshë edhe... A donim vlotë, ja? Po, ju të danë krasin që, a, okay. Po doni a bozi. Ma ka propozu, më ka pëlqy, edhe teksti është shumë i mirë, e ka punu Fadil të pole, ka shku teksin. Të ardi janë kasatin shkopë për bojnë gjizimi, ardi production, videoklipe. Edhe ti e kënduve. U pëlqy shumë mirë nga për. E pse palat, Gjil? Pse për më ndërësën në të ku palatat? Po ku a bëndash të pak është ma fëtëftë. Ma fëtëftë, ta? Një një gratësi pak. Jemi ofer festa u të fundit, a kemi nëjë kështu nëjë dhezje atmosferike? Pa tjetër se po, kam një kongë të rej, që dhe t'jam me siguri që dhe t'jam. Se dhe vetëm keftu, në programin festivin Kosovë Shop, që janë shumë artistë dhe këngëtarë, shumë Falendejet që na vini ju, se na pa juve s'mujna me jesë për para, po zbashku me juve, jesim për para se bashku. Gjil, ka zona pak, ta shqipmi në fund sezonës dasma, a jem të umartu shumë si popull, a jem të ushtu, a jem të bo, shka jem të bo? Po shumë besë që po, po më shtu se disa po shtuën. A dosma... A ju vici martoni, ja? A dosma, nuk i di që ka ndonë masë nëjë, nuk di që ndonë. Ja, dosma ka shumë. Ka na gjegje? Tire, edhe ka na gjegje. E sënë ti ja gjegje, a shkon? Po mëre. A bon sënë ti, a vish kënon ti? Veç kënaj. A kështu nuk shkon si paket, a dhe me kënua dhe sënetin edhe krejtë? Ja, si kënë ashtu. Ja, veç kënduve në na. Po, mirë. A banë me shku me pa në njëherë kongën e fundit, baladën, pas taj me lakënu live, me na premtu.
Pa tjetër. Sigurt? Se është edhe bendi me mund sonte, pse jo. Meritoni dua të rkiti, pëse që... Që? Ja. Dhe me këse mus për mbjen men, mi thonë dua të rkiti, je? Po këti i ron men. Ti nuk i dhohë me pi kur gjovlo. Ta pi pijen, ta dish. Pije lëresht, marë tjetërën. Shkoj me kongën e fundit të gjedës. Balad, me ta këput shpirti. Gjed, për ju. Ja, faleminderit. Unë pe haroj gjithë e takoj, kur ishin nar. Fajin ma lae, po se kam, ma se nuk bar. Dashni kam, po s'po kam kujt, me jadhan. Nuk jena bashk, me mlasu dash, se jena dash. Një dashni pe qaj me lot, zdi që shmujt i shkaj e mla, e mla, e mla. Tu m'kishe pas si qaj unë sot, edhe ty t'kishi dalot. Një kujti me lot e laj, e laj, e laj. Ti friku mlaj, sot du mpaj, a nuk po mjen. Am kujton, am ke haru, jem dash dhe gjen. A nashkallovem qefta stinza, em këshyren si. Na jena da se kam besu, që t'hupi ty. Dashni pe qaj me lot, zdi që shmujt i shkaj e mla, e mla, e mla. Tu m'kishe pas si qaj unë sot, edhe ty t'kishi në lot. Një kujti me lot e laj, e laj, e laj. Du me harru pas të kot, një dashni pe qaj me lot. Që shmujt i shkaj e mla, e mla, e mla. Tu m'kishe pas i qaj unë sot, edhe ty t'kishi ndalot. Një kujti me lot e laj, e laj, e laj. Du me harru kot, një dashni pe qaj me la, zdi që shmujt i shkaj e mla, e mla, e mla. Tu kishe pas si qaj unë sot, edhe ty t'kishin dalot. Një kujti me lot e laj, e laj, e laj. Du me harru pasht e kot, një dashni pe qaj me la. Që shmujt i shkaj e mla, e mla, e mla. Tu m'kishe pas si qaj unë sot, edhe ty t'kishi ndalot. Një kujti me lot e laj, e laj, e laj. Ka e mërë gjelë kja dashni vis me lëtë, vis me prejë, vis me bajtu, vis me si. Shka pula sa e, ka rënë vija lëtë i si këngëtarë. Nuk di bre, qësh me afrojnë tekstet. Po, po ma dashni e rënë gjelë, a? A i dashru më gjelë? Po, muzikë shumë i dashru po. E ngru? Në të rënë që po, pa dashni s'bezoj që më nërmaj. Në bëhot kongë, thuj. Mirë gjelë që kem puna shumë me ty sonte, të orkestra e ju i këtu, edhe na
Si me edhe pak. Faleminderit. A ban djem, thash ti, xhama doni via via, kështu me ritmin pak, kam qef me ni. Shumë orkestër, pse e kërkova që më doli via via? Se kam dy mësafirë special sonte. Sportin a banë dimi krenar, neve shqiptarve, e dojmë shumë sportin, por e dojmë boksin, që është fort. Sa që, ku të reje shqiptarë tu në boks, provizionistë në përbot, na o e thejmë në i televizor, pi qefit, o në tavolin, o në kule e thejmë kryt. E kemi një bokser, që sonte e kemi këtu, të ramën, 800 kg. 800 kg, 4 kubik zollë për herë, me të ra, në qafë. A banë me pritë me shumë duat rëkitje, a mo me shumë. Nuri Seferin! Mirëmbrëma që në ajerë dhe sonë të prej Zvicrës, edhe faleminderit që në banë shumë krenar që jemi shqiptarë këtë shumë i të boksu ty. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve dhe shumë e si që jam këtu. Faleminderit. Dhe e kemi një bokser tjetër, kosovar, disa herë kampion i boksit në Kosovë, cilin ku me rrethën të ku me bollom, cilin ku me në kautu pa prek heq, një shoktimin dhe Nuris Gjavit Visoka. Notën e një Gjavit, simit. Notën e një Gjavit. Okej. Osh një farë regullë i në boks, ku nuk dhe me hi, gjuje përshkirin. Gjuje përshkirin në bardhë. A sjell. Ja, hajde, të nuk sjelli. Mi më rama dhe misë e erdhe. Misë e gjitha. A po të nevë të kryu të ashtimnit? Ja. Gjavit, përri me? Të kom me nëzime qëndrore. A ki në pot, a ki jashtë kështu? Jo, me vendime. Mirë mrama dhe mirë se në ardhë për burra. Gjellë, që ku e ki kur të këthejhesh, këtë arruji. Nuri? E du një gotë për energjis? Që atjerë, dhe të nga vjenë, falim dhe i që, o, shumë lemi, shumë vigilant djala, falim dhe i shumë. Gjavet, vishë fëmija kam pise, nuk kërkosh, e po astër është. Energji a relax? Sportisat. Energji? S'pin gjë përveç energji. A mu besen që kini balë ju energji? Po, duhet gjithmon nga pak. Gjavit, ku do më të rason, do të rekao para publikut? Apo do në... Falemdje. Në pleksus? Apo do në me ta qo arkada në fil? A qka po do në? Falj më burë. Jo, qka po do në ti, falj në shoqë. Ose më qyrë si jam i dopë, kështu për të qaj. Falj mëre? Ma do më të thyjnë belë, kështu... E me shta, edhe me shta. Kërru. Hajgara si shtutit, hajgara më bëj? Hajgara, qyrë. Gjore vlo, qita kam zanatë, në mestoj maj fëminë, mirë se nda erë dhe në rrështë. Mirë se gjitha... Falemdhej shumë. Gjavit, gëzuar. Mos jonë, Gjavit. Kemë edhe bëkë. Nëri, mirë mrama dhe mirë se nda erë dhe për erë të parë në Kosovë show. E thash vëllim që... Falemdhej dhe juve dhe kënëci që jam... Sporti neve shqiptarve nga banë shumë krenarë, e si të mos sportist, tash mo provizionist në botë, si që jeni ju, në balit ndimi mirë, edhe të ndimi shumë shqiptare. Se ka njerë në harrojmë, a di kur po me në shqiptare ma shumë, dhe shkurë moderne, ose ku të ka nëj mes të buksit, ose nëj futbol, ba me tanë shqiptare, me flamora, me shqiponja, me flëtorojmë, gjysa mi Prishtin, gjysa në i nërinu. Ta ka ma, qysh pëndi është ti që po bokson me flamurin ku që zinë shpinë, dhe zakonisht, kur ty është në lengë, hinë me motive komtare, me kongë shumë motivuse, dhe me motive adhe dashurije. Është gjëja me mirë në jetën e gjdo njeriu që ka fatin të bëndi shka, dhe më thonë, gjërat mira, po aqë sa mundet njeriu, dhe më thonë, së mos për kombine vetë, dhe një jam dherë ato unë që kam pas fatin në Zvicër të filloj hapët e parët e boksit në atë vendë,
jam shumë falenderuar Zvicrës për mundësi që ne janë dhënë atje, sepse fatkeqësisht në vendin tonë ku kemi jetuar në Kostivar, dhe më thonë, kanë qenë mundësit minimal, po mund të thëmë dhe fares, kemi pas mundësi në atë periudhë që të pëmë stërvitme me diçka dhe... Këtë fatë kemi pasur në Zvicër dhe kemi arritur, do më thonë, që të bëjmë diçka, po gjithë shka, do më thonë, kontributin dhe gjersën time që kam bërë, do më thonë, që kam hargjuar dherë me sot, ja kam kushtuar gjithmonë kombi tim, sepse jemi shumë mirë në Dioni dhe në ngjarje, do më thonë, janë plagët janë akoma të njoma nga lufta e fundit të Kosovës, po gjithë shqiptarëve në fakt, sepse kemi vuajtur të gjithë, dhe unë për këtë arsye kam zgjedhur gjithmonë që ta bëj krenar kombin tim dhe prandaj nuk kam pranuar asnjëherë domethënë dhe nuk kam as që kam menduar të bëj diçka për ndonjë vend tjetër përveç se për atë dheun dhe flamurin ku qezi. A një është mirë ku i thonë një zvistranë dhe unë jam shqiptarë? Me shumë krenari. A je krenarë, kur të jam shqiptarë? Absolut, sepse njerëzit e mirë duhet me krenari dhe me kënaqësinë më të madhe t'ja të regojmë të tjerëve që shqiptarë nuk janë ato që është folë më parë, po jemi njerës një komë shumë bujarë, shumë i pasër. Shumë i pasër dhe në fakt po, si që thotë Fisnik, sepse ne jemi një popull që t'i thëmi gjërat troqë në sy dhe dim të shfaqim ato dhe personalisht, dhe më thonë ndaj njerëzve. Pra ndaj, ka qenë një periudhë në bazë viteve 90 në Zvicër që të shumë njerëzve vinte e kishë ndjeshin të ofenduar si kur po të të regoni se qa janë, dhe më thonë, se mëzë në shqiptare. Dërsa unë kam bërë të kundër të në gjithë mohën me krenarin më të madhe, se mëzë me miqë tanë, Zvicëran, Italian, për gjithë nacive tjera, me krenari ju kam të reguar dhe ju kam spjeguar që populli shqiptar nuk është ajo që flitet për disa individe, po jemi popull bujar, popull fisnik, dhe këtu kam pas fatin të bëj, do më thonë, aqë sa kam mundur, gjërat mirë dhe gjëra pozitive për komitë. A të ndonë në herë, të jasë pikur e zvistronë që jem shqiptarë, që jem kështu, a i mësë me besu, hisë mësë me besu. Na jem kështu, na jem kështu, a i hisë mësë beso. Na jem kështu, a i hisë mësë beso. Ding, që ta jemi na. A të kanë dhëtë dhe e kështu? Jo, në fakt, njerës që s'kanë pasur kontakt me njerës t'ila, po më sportist, normalisht që, si që thash, kemi pas një periudhë, një fazë shumë e shkurt, po që në ka qenë imazhi shumë i keqë i Joni, po kjo ka qenë për disa individ, jo për masën ndërmuese, sepse nuk janë shqiptarët. Shqiptarët kanë qenë njerëz më punëtorë dhe më të ndershëm në Zvicër, dhe në Gjermani ku të... është e vërtet. Çdo vend. Mi përshëndesim këtë shqiptarë në diasporë që janë, sepse ata janë njerëzit që neve në ndihmojnë më së shumti në vendin tonë. Po na bëjnë krenarë pse i kemi atje diasporën kaq të organizuar, kaq të modhe dhe kaq punëtore. Po dhe ka shumë nga ato, do të thonë jemi shumë që jetojmë dhe veprojmë atje, po mendjen dhe ëndrat i shohim gjithmonë në vendin tonë, kështu që sa vjet Nuri i bonë që ke shkuar në Zvicër? Po mbi 23 vjet. 23 vjet që kam shkuar, po. Sa ki ti tash, ti ki 20 tash? Kur kë, gjavet? A të ka ndihmu Zvicra, a kishe mujt, a mendon që kishe mujt me arrit, po t'ishe në goma në u, me këtë sport? Jo, fatkesisht, jo. Jo, a? Sepse mundësit dhe rëthanat, jo dini vetë, do më thonë, fatkesisht, kam vizituar dhe disa erë, do më thonë, klubet boksit, ose sporteve të ndryshme këtu, po mungojnë gjërat. Gjavet, a është fështirë më bo sportesë në këtë vend, se ti këtu më shumë Kosovë dhe din për një boksera, a fështirë më arrit në këtë vendin tonë, po mërejnë, Kosovë, Shqipëri, Macedoni? Shumë fështirë është. Pse? Pikësporit s'kem përkrojnë e institucionu, shtetit. Edhe veç një shambull të marë, si shambull të shumë tjeshtë. Si sportesë në Evropë, respektu është. Ki përparësi ku do. E këtu të na, he, që farë mene muave. Tja, këshe unë jëmë dikush. Nuk përkro kërkush. Unë e për vetë është këmë bo shumë organizime këtu. Mu ka duft me 10 rajarë në për institucionë më ngohë për më të një mu shtetit i qka. Kështu është shumë shtirë. E na përthu problem me arritë një sportistë në boksë? Problem. Të e përdu për i ushimit? Problem. Nuk mundës ti me himurin në ringë me i borek? Me pite.
Me fa boreki, piti me hongë pitombia, po boreki që ka si shkreti. Me mantia me djallë. Kino rejo, a i si gjonja 3 metra, ku me rejmën me borek, njerin? Me mantia me djallë nuk jem. Qa ki hongër ku i hinë me cakur ishë në Kosovë? Hadi, trego në kështu, bashkë për më interesën. Unë e personalisht. Po, a ki pas trajner që ka thonë peti, ki me hongër këto, ki me hongër këto, ki me hongër këto, nuk uzen me hongër këto, nuk uzen këto, nuk uzen këto. A ki pas menu vlo, në Kosovë? Është ndalume, brumi, ynyrat, amelcina. Permanent pesh. Çka ke hangur? Salot. Çka mal mend që ke salot, hangur? Salot. Ni pesë kështu në bukë. Salot. Karo. Roll, mish pulës të bardh. Edhe salot. Qysh janë rregullat mu tajnu në Zvicër për shembull? Jo, në fakt për ushqimit, po më nis të vitja kështu në përgjithësi, në pika shkurta. Në ato kohën me të rëndë, do të thon 4-5 javët e fundit, do të thon para çdo sfide normalisht që duhet pak disiplinë në ushqim. Po nuk do thotë që i ke gjërat të ndaluara, domethënë, po duhet në këtë aspekt duhet të jesh vetë mjek, vetë i përgjegjshëm se ç'a han dhe ç'a dhe sa han për shembull. Cilin më që mund mend si më të rrezikshëm për ty? Më të rrezikshëm nga ana kundërshtarëve nuk mbaj mend dikën. Domethënë, çdo kundërshtar un kam boksuar me 5 apo 6 kampionë të botës që janë njerëzit më të fortë në botë dhe ju kanë bërë ndeshje shumë të vështira. Po më rrezikshëm më rrezikuar ose po më kërcënuar kam jam ndjer në Rusi kur kam boksuar me një ish kampion Evropë dhe te peshave të rënda Denis Baktov sepse trajtimi ka qenë shumë jo korrekt ndaj neve. Psiqik, trajtimi psiqik? Po, domethënë nga periudhat që kemi arritur në Rusi. Pse vizi që janë shqiptar apo? Po, normalisht që po. Ka ndikuar ndoshta jo, nuk e di, po besoj që po. Që ke qenë shqiptar, ke pas presion psiqik? Po nga fillimi, si që thash, dhe më thonë, kur kemi arritur në aeroport, të gjëra që nuk mund ndodhen, kemi pritur 3 orë aty në aeroport, deri kanë ardhur në kanë marrë, dhe më thonë. Gjatë gjithë kohës duke telefonuar me organizatorët, gjithmonë në thoshin që 5 minuta dilni jashtë se do vijë aty, me ju marrë dikush, dilni më jashtë 5, 10, 15, 20 minuta, zvinë të njëri, prapë telefononim, fuqin prapë mrenda se ishe dhe fëtot, kështu që zgjati... Dhe ti prapë në rengë me flamurin? Normalisht, unë... Komtarë? Në Rusi e ku tjetë unë kurse kam hequr, me krenarin më të lartë. Që si ki raporte me bokseja tjerë për vëzërnisë që kanë qenë dhe që janë tash, shqiptarë për shambull? Për shambull me Luan Krasniqin, me për shambull me Spodikon, Robin Krasniqin, që si ki raporte me ta? Raporte shumë të mira, sepse jemi të gjithë të kategorive të ndryshme dhe se kush... Do më thonë, në fakt kemi raportet mira, po jo, nuk jetojmë në një vend që mund kemi dhe shumë kontakte, po jemi miqë. Po në mesin e fundit? Në mesin e fundit që boksove? Po, jo, unë djeva shumë mirë, dhe bërëm më të mirën, po fatë këtësisht në vendin e kundështarit tim u zhvillu ndeshja, dhe në fakt me pikishe e pa mundur që të fitoj, sepse të gjithë organizimet argjimet apo këta dhe unë ishin organizuar nga njerëzit e ti dhe në fakt dhe pëse në gjatë gjithë ndeshës isha shumë me mirë, përveç dy raundin e 8 dhe 9, po mu bëj një padrejtësi aty, po prapë nuk do të thotë që... Se padrejtësi? Po nga ana gjyqtarve, të më thonë, nuk u vlerësua jo që meritoja dhe kjo është për mua një padrejtësi. Po prania aty e shqiptarëve tjerë boksjerë, atë ishte nga kesë psikike, që ishe nëndën e kondërt në juve? Jo, e di ku do në me... Të loni, që po të kalë të jetë drejtë? Po, jo. Se s'kam ku dalë. Në fakt, njerëzi, normalisht njerëzi, do më thonë, shikus apo tifozet, njerëzit që më përkrajnë mu, janë ndjerën, do shta pak të fyër mund të thema, po ku të dhjunë, po mua personalisht jo. Se pësi një sportivës profesionist, e kuptoni besaj kështë? Ajo është vendimi ati dhe mund të dalë në kraun e kujtë deshërënaj, sepse nuk mund të drejtosh apo të thuash dikën që mba kraun tim. Që që dhe Luani bëri punë në vetë, që që unë jam mirë njohës për gjithë shka për karierën, për kontributin e ti që je për popullin tonë, po mua personisht nuk ka pënguar. Gjavit, pëse je tërhek për sportit ti? Pëse kilon buksin? Po më nëjë kështë buksin profesionist? Ku je, ku ma Gjaviti? Edhe këti për kërëvut qëtë. A ty të ashtë të në reqën? Pëse kilon Gjavit sportit? Musë më kërstan se asë më folë së moj. Hajde, shlira. Nuk ngucim, stani. A mut? Jo. Okej. Fatë këtësisht, këmë pas një lëndim në boshin korizor, si që dhujnë në atë e onazat, edhe bënë një pauzë,
Po, mbi gjitha, familja është mas me rëndësia. Po, merën me një qënë që kanë qëtash 3 vjetë i bënë. Mi e gjatë? Falënderit, edhe... Nuk jem tërhi krejtësisht, po nuk do të thëtë që do të jem prap aktiv, do të boksej. Sa ke pas traumë, goditje në gjabit? Kur ke qenë top form, kështu. Halo e në top form, po kur ke mësu këta manë, kështu. Kur ke qenë në stop, në presion të... Ofër këtina kom qenë, dikun, po jo, so kjo, po veç ofër këtina kom qenë. Sa një 6 thasë, po, që si menë? Një kamia në kohë. 50 kila. Një kamia në kohë. 300 kg ke pas goditje? Sa ke do gram, gjabit? Ofër 600. 600 kg? Ofër 600. Unë e kam një kërë, dukum, nuk është maj lejtë si 600 kg është për jashtë. Qysh ka mundësi më kona që nëmë goditja, gjabit? Vete në rinë të kalëzën, kjo është ma prezionist. Bota e bokë që ti, sa kg me një goditjen? Kjo ka qeni kyqin para me në... Nuk të thot që... Vete nuk ka dhe njerët, ndoshta që s'ka lidhjet, s'ka të bëjmë me boksin, po ndoshta ka goditjen e fuqishme, po... Varojnë nga thonë këto boksin profesionist nga 300, 400, 500, do shetë dhe më shumë. Derin 800 kg flitit që ka goditje. A ta banë farë bire më traqaj me qatë 800 kg? Ja, ja, është. Qëta? Goditje dhe levizje shumë e shpejt, që që... Lënë ato defektet e veta, po... Po me të e sonë psikika jote, kur të goditë shfartë, ku do me në kautu kundërshtarin, që ka ki mendje, ku e ki mendje? Në fakt, gjithë që në gjithë më ringë nuk mendoj kur se do të nokautoja, po do më thonë gjithmonë është rëndësishme t'jesh i përqendruar dhe i koncentruar gjatë ndeshës duelit që është përcaktuar, do më thonë 6, 8, 10, 12 raundën varet se sa, duhet t'jesh i përgatitur deri në sekondën e fundit. Kjo është ajo më rëndësishme. Pastaj, në rast që t'jepet mundësia më brenda, pa marë parësishme në cilin rund mund të t'jepet mundësia, po të bëjë një gabim kundështari, normalisht që përpiqesh ta shfrytëzosh dhe ta mbarosh ndeshjen para kohë, por nuk futesh kurrë në ring, domethënë me atë mendim që do ta përfundoj këtë ndeshje të rundë apo atë rundë. Kështu që. A pajtohesh se na shqiptarët jemi shumë të suksesshëm në sportet individuale. Për shembull, jemi shumë të mirë në sportet individuale dhe ka pak çalojmë sportet kolektive, për shembull. Po shumë vërtet. Po. Pse ndodh kjo? A si shqiptarë na nuk dimë me fusin në grup apo ku ka problemi? Patkesish nuk dim me vepru, dhe më thë me punu në grupë. Kjo është ajo është si kryesore dësaj. Sepse, jo vetëm në sport, për në shumë gjëra individuale, jemi si popull i daluar në botë, mund të themi këshu. Një popull ka që i vogël, dhe më thonë që kemi njërës me shmim Nobel që kanë fituar. Kjo është një merit... Medalje të arta. Medalje të arta, po kolektiv zdi. Kolektive problem është. Jemi pak akoma... Si të bomi 2-3? Në kohë tranzicioni që do ta them këtë akull që fillojmë të akceptojmë. Po me interesan, me një pej boksira profesionist, pse shkoj njerëzit në boks? Osha më në sport, ko që e rezikë shumë, se mund është me vdek në ring, ose mund është me mjuku në shkoj në ring. Se që a vetë shkojnë përshamë me luvë, lo, sha! Ka da letë, tu pika i gotë ujtë mirë. Përshamë ping pong, letë. Përshamë tenis. Përshamë njëri ishtë nosh. Normal, me menë kry, me shku me hangër boksin 800 kila. Unë, logika jam, se kupton? Jo, nuk është... Ose mirot dhe kujna 800 kg, prapë, e njejta. Pse mur bashkë boks? Jo, nuk është e njejta, se të shku është luesh ping pong ose basketbol, nuk është e njejta që të boksosh, të luftosh. Jo, po thëmë pse ma letë me shku në qitu, hajde sportin ping pong e kuptoj. Tenis po, ama unë, logika jam, nuk e kupton boksin. Me shku në ring, mu rej me njeri. Po atë dhamë gjavit ku të më shonë njeri. Pre të ashtë të stepë përgjegjën në ty. Talentin o e ki, o se ki. Kështë të vërtet. Talent o pe i lindjes. Po. Edhe të në qatë drejtim, se zdo më honë të ashtë këtë shqiptarë në Kosovë, Shqipërije, në troje shqiptarë jem boksera. Po talentin o e ki pe i lindjes o se ki. Së më kuptu të pytje. Po thamë, si sport i rezikë shumë është. Apo në që shumë? Fakt që është i rezikë shumë për ty, a që është i rezikë shumë edhe për mu. Jo, për mu së heq. Për mu ishtë të më zoshtë në rrugë, në gërë. Po, ti deshte më rrej me mua. Ma vonë. Êshtë sport shumë fisnik, shumë burëror sport i boksit dhe është të gjëja me mirë që mund gjëra ti ndajsh vetëm, do më thonë, pa këtë ekipe që thamë na. Pa dikënd, do më thonë, është sport që donë shumë gudzim, donë shumë punë dhe momenti që futësh në ringë, imaginoja tani 10-12 raunde bokson, lufton, mundosh me shkatru këndështarin. E për tjafon e përshëndet, ja uronë, nëse, në më thonë, jemi
kjo është domethënë ajo gjëja fisnikëria e sportit. Fisnikëria e këtij sporti, më kupton dhe e kuptoj. Prandaj domethënë nuk mund ta bëjë edhe çdo kush, po sigurisht jo. Ato që zgjedhin ta bëjnë domethënë është kënaqësi më e madhe që ta zhvillosh këtë sport. Atë ka ndonjë herë Luri me godit kundërtore dhe më të dhimb e sakatova djalin. Kuptimi kështu, ku çfarë bën djalin? Në fakt jo. Mbas ndeshjeve ndoshta edhe po, po në momentin e luftës normalisht jo, sepse po të jepet mundësia kundërshtarit do ta bëjë dhajtë të njëjtën me ty, të shkatërroj apo të dëmtoj. Kështu që siç e thash, mbaron ndeshja, mbaron gjithçka, mbaron edhe ajo urrëtia apo çdo agresivitet që ke, domethënë në sekondën e fundit mbaron gjithçka dhe i lën anësh dhe përshëndet pa marrë parasysh çfarë rezultati jep në fund. E respekton kundërshtarin dhe kjo është. Klar. Xhavet, a kem talent në Kosovë që po merren me boks dhe pushuhun? Tri. Po. Ka. Fatkeqësisht po. Shumë? Po them në atë aspekt në fatkeqësisht që po shuhen. Po tërhiqen prej boksit edhe po vazhdojnë. Pse? Pse po ndodh kjo? Nuk kanë përkrahje. Pse s'bëni ju një grup boksera, profesionistë që kanë qenë më herët në Kosovë dhe me bëni po di jo protest. Jo me bë më dalë në rrugë. Jo murrej me njerëz, po me bë të pamundur me ta njerëz tri që këto çka po thu ti. Ne kuptoj duhet ata me bëjnë një fjalë vullore, thonë një fjalë vullore, thonë shkruaj nakullë kthe pe diellit. Mhm. Kaç është? Ka talent po thua shumë. Shumë ka talent. Ka talenta të hatashëm. Të cilë? Fatkeqësisht nuk po përkrohen. A kina i nxën tonën ti që stërvit me ta gjakë? Kam do, i kam shënjesër, prej vitit tashëm, do t'a ho palestrën të ime, do tentoj ta formoj edhe federatën e boksit botërore, amon më profesionalizëm. A s'ka të në federatë boksit, Kosova? Është një, po... Faktikisht, egzistimin e saj, së jam të po kur gjë aktive, ku ta dionë e qka qyshtek, nuk duhet dhe më komentu ma tepe, po jem kontakte, dhe prej vitit tashëm do të hopë dhe palestën e time dhe do të formaj federatën e profi boksit. Shumë bukur. Do t'i zgjedh 4-5 bokser, do të gjej njërat se si mi financua ta, me pas edhe pokën më jore, me pokën edhe sigurun në kretë, e më vazhdu me ta, më të vërdu. Nëre, kur prej se meqin e rallës tash prej tije? Po, në rast që shkojnë gjithë shka mirë, besoj që nga fundi dhjetorit do të gjitëm në ring. A njëhet tash kundërshtarin? Jo, jo, du më thonë, jemi në bisedimet, po më shumë jam në terapia, për momentin kam pas probleme kraun dhe... Lendime? Kam lënduar kraun, po shpresoj që do të thotë në 10 orë, në 10 orë e presim meqin e radhës për titullin e? Jo, do të jetë ndeshjen për të rikthyer mbas ndeshjes fundit që kisha në Gjermani. Po. Dhe vitin e ardhshëm shpresoj që do të thotë tash e kishe unë shumë mirë nuk e kuptoj. Më rikthyer domethënë. Tash më rikthyer një herë në po, vendin ku ka qenë më herë. Kam qenë absolut. Për të boksuar për një titull tjetër. Planet janë në vitin e ardhshëm që të boksoj. Ka gjasa që mund të fitoj edhe një revansh kundër kundërshtarit tim. Pirat Arsan, po, fundit? Po. Po në rast që jo, do të përviqem të boksoj edhe njërë për titull botës, të më thonë kjo është... Je djali marë që thonë këta në Shqipëri, sepse zdo aktivitet i malë komtarë që bëhatë, në rejnë shumë aty, si në deshje të komtarëve, si në protesta, apo është mundim i marë këtu rrugë të i prej zbizis dhe marë, përshamu të ashtë në Shqipëri, në protesta Macedonike që në Kosovë, gjithashtu, kur ka nëj aktivitet të rëndësishëm. Jo, nuk është mundim, duhet me pas njëri u vullnet dhe në fakt për të kontribu atë dheut dhe kombit ti nuk do të me vrapu për të pasuruar. Po të gjithë të pare tanë që kanë sakrifikuar dhe kanë dhënë gjithë shka, dhe më thonë njerëzë më të pasur kanë ngellur ndoshë më të varfrit në përfundim të jetës e tyre, sepse gjithë shka kanë shkrirë në kauzën komtare. Dhe këj drejtim nuk do të vrapojnë vetëm pas interesit, po të bëjmë shpirt dhe pas një lloj interesi dhe nëse bën kështu asgjë nuk është e lodhshme dhe e mundshme. Apo veprojnë krejt sportistat të tjerë që kemi në përbot, sikur ju për shembull në këtë rast. Cili është mendimi yt? A ka ndonjë sportist që vjen keq që është shqiptar? Unë mund të flas për mua, po. Për tjerë s'mund t'jap asnjë opinion, kështu që ndoshta jeni vetë në rrethana dhe në dijuni ish, i njihni dhe shumë sportistë. Mund t'i vlerësonë dhe t'i jepni vlerësimin në vetë. Unë mund t'las gjithmonë vetëm për mua. Mirë, a kështë posë e peposë në ringë dhe në kundërshtarë sërë? Unë fatëmirësisht kam pasë disa erë dhe... Tash për më në ringë. Jo, në gjithmonë kisha pasur dëshirë. Shkënecije me madhe dhe motivacioni
më i madh për mua, domethënë, sepse un jam fund e krijes shqiptar dhe prandaj është Dhe prandaj është kënaqësia më e madhe të kem një kundërshtar serb. A di mos keq përdoret kjo gjë sepse nuk do të thotë që un i urrej si popull, po normalisht un i kam përjetuar vet lufta dhe s'ka më mirë se ajo të ngjitesh në ring dhe të vendos me miri. Dhe ne jemi popull shumë bujar, jemi shumë trim dhe si mos përballë atyre jemi shumë të fuqishëm. Mirë, kthehemi edhe një herë në pikën, faleminderit shumë. Kthehemi edhe një herë në pikën 0. Ke shkuar që 22-23 vjet në Zvicër. Çka fillove me baba pas kur shkova në Zvicër? A më njëherë në boks apo në punë tjetër? Ka qenë një jetë shumë e vështirë sepse normalisht shpërngulesh nga vendi jo nga dëshira, nuk është lehtë, po fatkeqësisht kjo ka qenë fati jonë i shumë shqiptarëve, domethënë që jetojnë jashtë. Dhe mund të them hapat e para kanë qenë aq vështira sa që me ditë tëra kam qartë, domethënë. Po fatmirësisht e falenderoj prindin tim, babain tim që na ditit na udhëzojnë në fakt sepse nga dita e parë që kemi arritur në Zvicër, mua dhe vllajt tim na morë dhe na uli në banesën ku ishim ne. Tha çuna, tha, këtu tha nuk është vendi ku jemi i lindur, ku jemi rritur, tha këtu është një vend i huaj. Dhe këtu nuk ka vetëm shqiptar apo zviceran, këtu kje, domethënë, gjithë mentalitetet, gjithë nacionalitetet e gjithë botës, domethënë, aty dhe këtu duhet përpiqeni që të integrohet dhe të merren me diçka. Që mos harxhoni kohën apo mundin kot, domethënë, dhe fatmirësisht kjo na ka ndihmuar shumë dhe nga mund të them që mbas 3-4 muajve kemi filluar në vllahun tim të merremi me sport. Dhe fatmirësisht fal guximit, vullnetit, dëshirës, pasionit tonë për këtë sport luftarak, nga ajo ditë, domethënë, nuk jemi shkëputur as nga boksi. Edhe një javë të vetme, po. Mirë, a ke punuar ai punë tjetër në Zvicër? A e kina e në punë me rogë, la me morë rogë në Zvicër? Jo, unë kam punuar, kam bërë 4 vjetë, kam bërë automekanik. 4 vjetë automekanik? Po. I makina o kështu? I makinave, po. Mirë. Kam bërë si zanat, më thonë. A e din këtë profesion? Më thonë, me otu me të yndë rrugë nuk jetë. Me otu me të yndë rrugë sjetë. Jo, besoj që jo. Kur gjëmë zbohë pas i kjerën në këtë. Sa do pak, jo. Kur gjëmë zbohë pas i gjomin se lenë. I kam merak edhe ato punët fizike, kështu që... E qka të dole që kërë një një më shumë pak me kabriolet në atë në servis me në i shkjerën? Një zbisran që erdhë. Nga e kuptohë këta. E kuptohë, pëse këtë gjavit i është problem. Këtë gjavit i këtë... O, këto, sa shko me rej? Me që do pak, për veke shpete je, adin? Oke, mund, jo, në fakt, në atë periudën që beja zanat, aju u dhejtë si jonë, që ishë gati 60 vjeç, i ndjeri një zbisran, dhe në atë ko në keneve, do më thonë, njeri që i bon të 37-20 vjetë, të neve thoshte, quaj që është i plakur, do më thonë, njeri 20 vjetë a që në ka plaks, nuk mirë shumë... I ka bon të vjetë? Po, dërsa në përëndimi shëkundër të, dhe unë në fakt nuk kishë ndodhur kur, dhe unë në momenti që kishë bletë makinën, kabriolet e këshu e bukur, pa keqë, do më thonë, pa dashë me lënduat, po, thash... Po kjo e mirë, thash, po është për neve dritë që jemi, thash, ti thash plakë, ti thash, të vynë, thash, kjo makinë. Dhe mu vërsur shumë hundë, me ndoha që më në shaka, po këshu me seriozitet, thë, kjo fëndonë, thë ti këshu. Thash, në falë, thash, po, këshu është, thash, kjo është kabrële, thash, për më dritë, thash, jo për juve. Ti plapë në atë tonën. Me ndoha që më në shaka, po e pashtë që a kishë me shumë seriozitet dhe nga... Pa Dhe nga i momentu, më thonë, nga carimi, shkojmë në zyrë aty, këshetë, në biroj, më thonë, po në biroj, thash, drejt që morë që o bo, thash, që i thash, kur erë dhe jo, gruja shefi, thash, që e kofenduar, thash, Peter e këshetë, këtë plokën, thash, gjëmërë të shumë pa dashi, thash, si thash asë gjë, thash, vetëm këtë i thash, pa jo, thaj, është në gjeri ofenduar, dhe fatkecisht, a ishi jeton të vetëm dhe ku ta di unë, do shta, për këtë arsye kisha ofenduar dhe jam ndjerë shumë keqë, sepse në basë 10 ditë, një javë 10 ditë, pësoj atak në zemrë dhe vdi që a i zvicërani. Kërtek! Dhe unë djeva unë fajtorë, thash, hezva, thash, mos u bënë unë shkaktarë që... Po... Akoma dhe sot, në më thonë, djemë... Ti, shkollën punë, a i nuk erë, dha? Nuk di që që ka vdekë? Jo, në basë
pas një javë, domethënë deri në oranë 9 nuk erdhi, edhe ajo gruaja e shefit erdhi aty në punëtorin ku ishim neve, tha keni ndëgjuar nga Petër diçka, tha se s'ka ardhur sot në punë, tha s'është lajmëruar, se normalisht kur nuk shkon apo pres mur diçka, lajmëron gjithmonë. Tam ne jos, dim gjë, dhe nga koha drekës kur mor vesh domethënë me polici që ka vdek. Kish pësuar ata. Ti mendova deri më ngjast që qysh e rendova njërin edhe kam. Jo, pastaj normalisht që ndjehesh akeq sepse thash mos u bërum shkaktar dhe jo, pa prej fjalë ku jesh. Po jo, po. Ho, po mos tani ngzuar. Inshallah jo. Uj më sa më të kanë dhënë kjo punë. Ai, ai, gora. Do më ngzuar. Shkoj me pak marketing dhe kthehemi më një herë me dy sportist profesionist, i cili njëri na ka nga Zvicra na ka nderu me flamurin kuçezi dhe tjetri në Prishtinë. Marketing më një herë kthehemi. Jemi në pas vlogut të parë të marketingut me dy bokser profesionist, Nuri Seferi dhe Gjavit Visoka që të dytë kuqezi. Unë po bëmë në gati, publik, cili bëdo në mjau rejshtu? Cili bëdo një? Asë njëmë. Asë njëmë, në? Cili e mëre? Ha? Burat Mirë, jam për janë sportista, qysh? Pëso unë në bërë keqa? Apo donë që të këmë një ferë që 10 vjetë, e nuk e gëzohë për më dalë në ringë. Apo dalë një me të boni... Përsa ki rekordin që... Përsa ki rekordin që e kino kohëtu njërin mas shmeti 6 sekunda? 15 sekunda. 15 sekunda e ki? Rallit dhe 5-tin bot në kohëtin mas shmeti. Rallit është i 5-tin bot për në kohëtin mas shmeti. Je rallit dhe i sonde. Sonde unë në bona i 5-tin. Nëri, apo më falë lovi shpet me Gjavitin? Apo më falë? Kam shumë besim këtu, duke shumë servitur, kështu që... A, pi fjef pak? A ki, ata dhëmë, a pi do dhëmë, dikom, një parë, ata dhëmë të buksilam. Të ndimoj. A, ndimoj, vla pak, ndimoj pak. A mo ti ma mirë bëjmë i fulë këtina, se ky është gjallë i ri e si kuptëm do sene. Në bësaj që ma mirë mos më fut, po. Po thua, ja ka morë me anja vla se qështu... Pa qështu shqiptaraj që vëtë pesh, jes më në mrej, jes më në mrej, A për do dhëmët, a për ti thej dhëmët, o ti... Ti dashtën? Jo se kom një shokë, kom dentist të është i fort. Mirë. A dhe këtë është për ti. Nuri, sa po këtë e për zgatë? Po ti a thesh rekordin, si shtë... Sa po dhëmë ti, se ne po bëksojmë për ty? Hej, fluturoj... Sa më shkut më mirë? Shpetim. Që shka thonë më medalija i ndjerë? Fluturoj si... Flutur. Flutur dhe pisko si bilet. Shpetim veç, të regoj diqka. O, që që kanë të regom, që kanë, ma sëmë të regom për sërti, që kanë të regomë. A po të më të rejnë në Prizrena, në Gjakova, në pje këtë më të rejnë. Zga dhe hartën, këtë më të preke. Në tukë a shqiptora, po? Po? Në zitë keqe që... Hej, në tukë a shqiptora, po? Ja, jashtë për rejmë, nakë, sa dhe këne ka mulla kuqe edhe këne është jona. Që të dhe dhe Pa me lidhë që? Po mërë që... Po mësja lidhë se ka me zgjithë të fillo... O nëri, vlo, mësja lidhë, vlo, pëse më bërë të lash? Lidhë është një të kalëzëj. Urra, Gjavit. Nuk marë përgjësi për traume. Që nuk marë përgjësi për të lane? Po s'ki me pasë onës me mërabili. Gjavit Visoka... A për qëtë përshkirin, a se tani mo, dikur nuk mëne qëtë përshkirin, se jenë tuk. Ku pë A bani e kështu, a bani e mu përshëllit. Njëm, boksi me kom se ka. Ja, u vishë tut anë herë. Para publikët po dojle më në titash. A kështu më njerë më tut kështë e para media, ha? Kështë të hahunën që i bojnë gjatë. E pëse, pëse mi me, kur se kuptoj shto, pëse bojnë filma para media, u? Me tut këndë shtojnë, ha? Jo, zbojnë filma, po... Nuk po dita me shprejh në atë mënyrën ma gramatikë. Me hangër orën. Me hangër në zy, që shëtojnë dhe nave, me hangër në zy. Ta shë faktik eshtë... Me hangër në hunë. Vrejnë, vrejnë, mundi me vrejtë gjdo bokserë. Po. Qaj bokserë që... Shoj. Po mos e pota borë në shlija. Provokim. E pota borë në shlija. Provokim, i këndër shtarit. A po do me ta shpjegu qëta, apo s'jelën? Ja, po du ma shpjegu një herë.
Kur këqyrën sy me sy. O, ta kësha fustan, se je cilë. Qaj që dërzohet, në dëmë. Qaj që dërzohet, këqyra unë është e kjesha dhe qka, dhije që i ka trem. E kështu që ta është pe këqyrë, ma për ki trema e. Njëherë normalisht, po përshëndet. Anë, në dyja. Të të rëthë si bletë. Ka pesë si shqiponë. Nëjse, ka mos e ki troje shqiptare, kitë. Ja, se për ka mos të mikë, se s'me di une. Këtu! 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 E hongë, mbuleu! Sel ma burë! Mbuleu, mbuleu, mbuleu! Mbuleu, mbuleu! Bulo! Sa përkësit e koha? Borgën e borë dhe kohë, serës e qëtë. Bulo, mëre! Bulo! Bulo! Më së pa fëmi! Qështë këmë thonë? Qështë këmë thonë? Po sëllë dhe takë. Qka? Bëm pa uzë, bërë. Ata ujtë! Më thot! Gjavit, a për tërzën? Ja? A për tërzën? Ajni për me tërzu? Ha? Ja, fred, fred, më zekë, më zekë. Oje, më zekë, më zekë. Veç, se razisht. Qa? Prospekta. Nuk e ni, mëre, nuk e ni. A mo, une këto e kam si shpinën. Oje, nuk talë shovë asnjë. Ha? Nuk talë shovë asnjë, oqë. Se razisht, prospekt. Guri, më njëm? Guri, guri. Vuku, dros, a përshë, a di pse? Borë këne kam si shpinën. Unë e butë kam klina. Këtu e kam guri, guri, ishtë një, rëp, kocë, kocë, kocë jem. Më ndi. I sholla që kësë talë shonë jo. Kosh? Që kë? E këna, qëre? Dhe unë e pranoj. Ha? Jo, ta të masi rrea, unë edhe tjeva në kocë kësë. Hej! Po, a i në për më rrea në rrea. Ja. Ja, shpët. Ha, Gjavet? Qa? Qa pëllën? Ja, allë, kjo në të rrët me ty. Si ti e ka allë kjo, qysh? Një e të shburën. Nuk jo, jo, një e të rrët e dhe i tonë, që më nëve ti. Kjo vetë tha sportisti në ringu sportist. Unë e du këto, nga bërën kërdojë, por në këtu në kështë e lujen. Këtu të rrët e shmoqi. Këtu të thaj. A mundet me të pranush të tim? Une jam kërnojë për këtë bokser që u shqiptoha në Vesefiri, kërnojët këtë kumbi me ton, a më në ring, janë se në dhe dame e roni jam. A mundet me dërzu këshu palu? Jo, ja. Jureja nuk pranon ashtë në shta, në gjavet? Ja, ja, une për vetis pranaj, edhe dalë për emisioni qitash. O, bëdo më të sfidu. Hajde pa, hajde. Okej, më shumë. Hajde për të rejhe. Me shumë shumë bloka, ma shumë, ma shumë, ma shumë. Këtë një orën, këtë një orën. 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 Vëtëse është, ju shumë për vëtëse. Vëtëse është, pak një orën. Se, se këtë? Ti ku më rejë Kliçkova dytë për i herë, e? Dytë i rejë për i herë. Kalojmë nga Ilirida, po nga Qamerija. Ka po donë ti. Ha? Ka po donë ti më rejë. Dutë pa nga Ilirida me pastrita kërëni. Ka po ki qef, ha? Bëna një mes, ka Ilirida në tonë. Qëtu, ha? Gjithë qysh duhet pak. Po si jetë mi pak rrëth rrëth? Po, gjithë qysh. A dëmë për media pak, një ka e kështu? Konferenës për shtë media, a bëtë njëherë, Gjavit? Ja, po, gjithë qysh. Ja, gjithë qysh. Ja, gjithë qysh. Okej. Dhe ej, ngëmë. Më mirë direkt. Pedendi. Po, po, hajle. A jemi gati? Po, gati. Një fotografi kështë për media. Mirë, mirë du. Cunë kom, edhe të dhejtu omeqin. Si... Referë. Kujdes, mos shkyllin Kosovë. Më falë. Oke. Më falëni, a në hek një hartë të ndjem? Mos rejemi në Kosovë? Se nuk shkyllin mi hartë këj boksjeri i ndërru pej... Nuk shkyllin mi hartë, hek një hartë të njëre? Veç pak, qëta shtoj ka hartë kuha që këtë më hië, këj më bu këtë lërinë. E modhja. Më hië. Nuk e njërë. Hek një kanale.
Bile Bile jetë histori bokseri i Hjeku. Respekt, nuk peshkjeri më sonte. Po bile jetë histori bokseri i Hjeku, se kështu është orë kua. Kimi thuj kufeta? Qëra, këti kam kinë shtrumpën, veç trumpi kam e pashku shqipni. Lame të pak. Vetë shka. Zëta që. Hej, që të rëbur? Okay. Vesh pak e disfalifikoj. Ja, ja, ukry. Disfalifikoj. Ukry. Shtyna po. Gati, boks. Durnak. Oh, oh. Bire të ujë, bire të ujë. Bire të ujë. Pa dashë më rëgur. Bire të ujë, bre. Bire të ujë, bre. Bire të ujë, bre. Bire të ujë, bre. Javit, Më shumë të gjemë! Në po në përgjësë, që të kalonë? Në e ku, në e ku! Në e ku, më e! Në morë e! Në morë si më shohë, pasha zotin një. Ej, të në vëndimë në shpetë, mërë! E për një matë palës, është. Ej, mirë, hajtë si shkanë atonë! Që më të parë shkë... Në tremi, mërë, si më shova pasha zotën. Vetëm takë pa usë, në du të më përpush më së njështë i mani. Që ka është përgullurë? Më shohë më, pash dhëtë. Si më shohë më rëburë, pash dhëtë. Qore më pra qenë? Qa të më? Ima një shishuji? Qëshin barë në stadja? Shaj, dhe së më tava dhe. Qësh që dy javë ka bozë orën qore më pra qenë? Qa të më? Shaj. Qa të më? Shaj. Gjo, ka bozë që dy javë zorë në qore më pra qenë se ka ditë. Qëtash e të ilin një mjekë? A gjë nëzë? Ha? A gjë nëzë? Qëtash e të ilin një mjekë? Valaj se më shova më A mirë amë shef për ty, se më përkën të në hëndë. Ka dhe të tre, më përkën të zërë të. Ndrëve komës, a? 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 Ndrëve komës, a?
konsul. Pasha zotën. Konsul prek. Mos e prek madhe konsul. O tremo pasha zotën. Zambra jam, urnat. Di konsul konsul. U jam dek, çu di ti zëri. Pasha më shumë kohë më ta shpërfaj. O shoperu. Këto i kemë shish. Unë jam i tim. Faleminderit shumë. Na ke çu ti stonë. Respektim. Faleminderit publik. Faleminderit publik. Urnaj dashur. Së di kam do të çu mund spital vëllai. Si fund ndjeve kallzom? Ja sinqerisht tani më dridhen gjitha sepse kur tha je i operu para dy javësh. Ndjeva shumë keq. Vallë po. Ky është emisioni në Kosovë Show. Ky është boksieri më i mirë shqiptar për momentin, Luis Eferi, që na bën krenor dhe na i thojmë të hajmë zemrën veç pse je shqiptar. Ndrymën shumë të halo? E tash, okej? A peshet që është pëshon i shkreti? Jo, tani kam nevoj unë vla për terapi. A peshet që nuk është njetë me nëzjeb dinojna, pa u shkaravit që shtu. Pa u gjuhi që shtu. Jo, tani... Vërtet u sikletos, a tani thash qa bërë, se së... A the myta njerin? Jo, kur tha kjo e operu para dy javësh, pasaj thash... Jo, së thash, Valoni tha. A Valoni tha, rujnë zërë, thash qa bërë. Së pa ndjeni ish me myt njerin? Së të shumë keqë, së të mos këtu ish të merë. Këtu të merë, a? Sinqerisht, unë gjeva shumë keqë. Marketing dhe ta qëtësojmë pak boksjerin profesionist. Gërëve në të shumë. Tonë të ndërrumë, se sonë të i kemi këtu në Luis Eferin, kampionin shqiptarë të boksit. Pequy kampion shqiptarës të pësë është maj miri në boksin profesionist dheri me tani prej shqiptarëve. Pësë është maj miri, se pësë është shumë atletarë, shumë i dashtë për njerëzit, dhe shumë otu dridhë hala pe i kamerës të më sheftë që ja banëm. A u qetësove, Nuri? Jo, sinqerisht. Halo? U trishtova pa kur tha Valoni ja operuar para dy javësh, aty thash. E ke që ndodhë befas dhe kjo më trishtoj pak. Edhe a the, une me men në kry, kesh mirë në Zvicër. Me gjithat mirë, thash. Vihtu më bona kore me këtë drejtë, të e myta këtë drejtë. Sinqerisht, trishtova pak. Trishtim, a? Normal që lëndosh dikën që ke shumë tafrë dhe shumë respekt është normalisht që keqesh. Ja, ha, zemë, nësaj sinqerët është. Unë gjeva, normal u friksova, po. Tash, më miqë jem, qështu, shnash? Dhe shëqyrë, po, pa tjetër. A mësë këtë mdokë, të kështë të e po përmengë të të qështë. Se kërë e lipë gjavet, ti e ke ditë, se na kërë me po të pinë skenim, po e ke ditë momentin e para si me hynë. Edhe mu ke betu në njallë. Tu ke betu që mësë me nga prishë skenën. Po bethoj që... Sko mujtë më volë. A e të dridhë, vetë apo dridhë për një me ka më mështë. Jo. Nëse të zgjati, thash... E ke që bërë... Në ke pa paskenin që ke bërë tiktu, su në keshë mbra, pa? Ja, unë ndjeva keqë pasaj. A do me bëksu, mo, me mu? Ja, me ty jo, mo. Me ty me kondush e dhjanë, to i... Me ty jo dhe kur s'kam përveshur dorë dhe në studio. Në palë, tash, për dëmë të pyti, kështu, për juve. A të ka ndohë në herë privatisht me shkep në i bëksë, qështu? Privatisht, kur ka të pru, dikush? Jo. Nuk ndodhë kur? Dimi të tiru e me ati rëziku. Mirë, një pyti tash të atë vedashurije. A Kinderman tash këtë kohën e fundit, a këtë planifiku, ta bajsht një mes të manë Prishtin. Me ta bajsht një mes të manë Prishtin, kemi më qukë krejt shqiptarët me të organizu, me na bonin dherë publiku tanë që sigurisht edhe me fanatizmë për cilë, të dhuron sepse ti banë ta krenare. Kjo them, sinqerisht, është ëndër e imi edhe më thonë që të zhvilloj një ndeshën Tiranë dhe në Prishtinë dhe këtë do të bëjqë mos që të realizohet, kur nuk mund të ju premtoj, po si që thash, do të vej gjithë forcat në dispozicion që të arridhë këti synimi, sepse është ëndër e imi dhe do të bëhet pa tjetër. Do të bëhet pa tjetër. Faleminderit shumë. Nuri, Gjavet, a ke mëndu mjë këthy prap boksit?
pas një pauze? Oferta kam besën gjitha ja. Prej? Kuj? Ki menagjeri tem. Kuj ki menagjeri në Kosovë apo jashtë? Në Hungari, hungarezisht. Pse s'më bëksan? Po s'pa kam kohë më përgatit. Të une, kur dush? Kur t'kisht qefti? Më thu që dit, qatë dit në ring? Në emergjente, do t'qunë emergjente, do t'qunë qështu e? Po s'ka lidhje, unë t'a krypunën qështu duhet. S'muna ka pak si jam halë leg, po... Si pa mëndën? A do më këthy më? Ku me nuk mjë këthy e, edhe në qofë se i këthejna, atër do t'a bëj një meq, edhe atë meq që do t'ja kushtaj ledionit tem, joli tem. Edhe publikut tem. Publikut tem, tifozat mi, publikut tem, edhe do t'a përmbyll. Në qofë se, do t'a përmbyll karjerën. Edhe do t'filaj me menagjisëm. Të boksi. Menagjaj, si që të zika o majerë. A do bosh trajnerë? Do t'i menagjaj. Luri, menagjeri jëtë është nga? Gjermania, Hamburg. Dhe trajneri jëtë është? Dhe nga Hamburgu, po njëkosisht unë me vlaun tim së tërvitimi bashkë, kemi palesërën tonë në Zvicër. Nga viti 99, që që e ndimojmë njëri tjetëri. Si është me po vlaun të boksu? Tash, sigurisht, kur jenë në meq vetë, nuk me ndonë për veti, po si është vlaun me po të boksu? Mos e provofsh njerë, shpetim, është shumë e rëndë, është jo vetëm vlaun, po edhe një shok, një mik ngusht që ki, është shumë keqë. Ti është në këndin e ti dhe mos mundesh të futesh në rinë ka po të ndimosh mikën apo vlajnë. Sko fjallë me përshuat. Vlajnë normalisht është... E fështirë. Sko fjallë me përshuat e që. Po duhet shumë e marrë vetën për qëndruar aty. Me mëndu që është sport dhe... Absolut, sepse është shumë vështirë. Ta shosh vlajnë të ndë në rinë. është e rëmë. Dhe në momentet vështira normalisht që është mërë që qarkullon në kryjë. Po prapë duhet të marrë vetën dhe... Sigurisht. Cili është titullet që ti e ke mëndu të fundin karierë? Unë kam pasur një sërnim. Fatkecisht nuk kam pasur mundësit dura, si që kanë pasur disa njerës. U janë servuar kundështare që kanë dëshiruar ato në përringje dhe prapë nuk kanë arritur ta bëjnë ndrë në realitet. Unë fatkecisht se kam pasur këtë fatë. Unë jam... është dashur gjithmonë të shkojnë në Rusi, Gjermani, Turqi, në gjithë vendet e botës për të sfiduar kampionat e boksit. Dhe gjithmonë njerës të mëdhej dhe jo njerës që të servon në tavolin dhe kam arritur të imposht shumicën nga këto dhe synimim është që të shpallëm kampioni botës dhe këtë do të bëj. Edhe në lutëmi... Do të përpichim që të realizoj. Ty që të realizosh dhe të navish me këtë titull si shqiptar në vendin e ju dhe vendin tuën, pra, vendin njërë. Nëse ka diqka që ti dush me në thonë neve që unës të këm pyt, të lutë në thuj? Në basë gjithë kësaj skene jam pak edhe i emocionuar, unë duhet ty të të falendore personalisht, sepse në gjekë gjithmonë në emisionit tua, je njëri i mrekulushëm dhe të respektoj shumë, kështu që kam shumë derë dhe respekt që jam sot unë misafiri jo. Në gjekë joni, komplet. Gjavit! Para se me përmbyllu në këtë pjesë të këti emisione? Unë pej kërë jem largu pej skenës të boksit, jem largu dhe pej medjave, pej kamerave... Ske qenë kur? Kam se diso halëm këthonë kur të vjerë në rivë, vina bashkë. Edhe veç se ka orë në rivë, se jem lodhë pej këtynës. Medjave, dhe thëtë jetën private, pej ete jetën private, po... Më të vërtet, më rritan respekte. Falendeshëm. Vazhdo, që shqie duke vazhdu, se je shembol. Bi gjitha ki je patriotizmin, respekt dhe qanë. Pushkën e gotë, o djemë, pushkën. Lemë. Të ki, se mështë të kështë posun të thëmë tërëqë. Atë vjemër zi, atë pëlqenës, po së pëlqenën, 5 porë zi. Gjavet, falendeshëm. Po, më rritan më të vërtet respekte dhe nuk jam unë i vetë me nëri, po janë miliona që për cilë në emisionën tënë, edhe nuk mujta më të refuzu ftesën. Falenderoj. Falenderoj, ki shikus të hatashëm, falenderoj stofin tënë edhe vazhdo. Falenderoj, të dashur shikusit tënë, pjesa parë po përpëndonë e këti emisioni me dy mësafirë që i kamë në zemrës, dy sportistë që njëri tashë e kalonë, do me bodhën i mbeqë Gjaviti, kemi shku me patë gjithë, dhe bokseri me mirë shqiptarë për momentin Nuri Seferi, i cilë da ka orë nga Zvicra, me në nderu, neve,
si staf dhe publikun që na shiqon çdo javë. Nuri, falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Të uroj shumë fat, shëndet dhe do të lutemi për ty, na u kthehesh në Kosovë me titullin që e synon ti. Shkoh mbar, jemi krenar me ty dhe vazhdojmë me qenë krenar me ty. Falenderoj shumë. Me Eduard Turkitje, Nuri Seferin dhe Xhavit Misoka. Falenderoj shumë. Bëmi gati për një tong nga këngëtarit sonte e kemi këtu Gjela dhe na kthehemi pas pak. Falenderoj shumë. Me Eduard Turkitje I përcjellim mysafirët tonë. Falenderoj shumë. Motive kombëtare që sonte kemi nis nga boksi, nga bokserët që I patëm herët, Nuri Seferin dhe Xhavit Visokën, Nuri e halo ka këtu dridhët, po më kallëzojnë për e gjije. Qka zë pavaki? Falenderit që sonte na keni nderu me këtu veshje kombëtare, o, djemës dhe vajzat më të mija t'i veni. Falenderojmë ata që në ndimojnë, që ne t'jemi zë javë së bashku. Kolegji me imla në vendin tonë, kolegji universitar fama me 4 qendra në Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë dhe në Prizren, si dhe pije zyrtare, Golden Eagle dhe Relax, prodhuar nga Frutex, Suharek. Kemi mysafir prap patriot, që sonde I kemi këtu. Kemi nderi dhe knatësin, ta kemi mysafir në kryetarin e parlamentit të Republikës së Shqipërisë, zotin Shpëtim Idrizi. Më nëma dhe mjësë erdo. Më nëma, falenderoj shumë. Rahato, zotin në ngrytar, taftojmë edhe një I rahatum. Në Kosovë ndihem shumë I rahatum. Sigurt? E sigurt.
Po në Çameri, si ndiheni zotin nënkujtar? Besoj që çdo shqiptar do të ndihej shumë mirë në Çameri. Ne do të mirë sa ndihem Kosovë. Mysafiri dytë person të është kosovar. Për çka e kemi ftu? Nuk po e bëj publike sepse e ka obligim ajme na tregu pse sonte gjendet në mesin ton, pse është afër shpëtimit të rizit dhe pse i ka hit disa punëve që po shihet nga këto salla që ka marrë një përkrahje goxha të madhe. Nezmi Krasnici. Ne do atë rëkitje. Nez? Në mama. Po qa... Nezin e kam dost, për e me aty, mos mjë rajt heq. Nezin jo shumë punëtor, më pas ka mollë mollë me të po të mirë që shto. Falim. Se jë shumë punëtor gjithë. Po të nama të ishka ullu, po të qyë nez se të qysh po të ndjej ma ofër. Ska problem. Okej. Okay. E, nuk du mjë munu unë fillimisht, po du pak mjë emocionu. A ban, gjelë me një kongë që e ke përzidhë ti, me pasi që e more vesh që ke kemi musafir, më the, a mund të bojmë kështu. Perfekt. Pa ta bërë, okay. Ta bëra, faktikisht. Në fakt, nuk e dalloja dot që zotëria që sa përkëndoj është shqiptari Çamërisë apo shqiptari Kosovës.
dhe besoj që nuk ka asnjë lloj rëndësie kjo, jo sepse interpretimi ishte shkëlqyer, po besoj që para se të vija këtu dhe bashkë me Çamikon e Famshme dëgjova këngën Xhamadani Via Via. Dhe besoj që kush më mirë se sa e bën gjithë Shqipërinë të tërë, Xhamadani Via Via dhe Tumankuqja e Çamrisë. Dhe e them kështu, jo vetëm thjesht duke perifrazuar fjalët e këngës Xhamadani Via Via, e cila është një hit mbarkombëtar, por praktikisht këtu në Kosovë unë di atë çka besoj që është vokacioni çdo shqiptari, që Shqipëria do të eci, do të lulëzoj kur t'i ketë të dy krahët vet, edhe Kosovën, edhe Çamrinë. Dhe kjo sapo pash është një ndër këto. E meriton një duatokitje zoti Shkëtimi Grizi. Dhe do të shtoja vetëm një gjë tjetër. Do doja që ta theksoja që në fillim këtë gjë. Jam këtu për t'i shpreh mirënjohjen çdo shqiptari të Kosovës për ndihmën, për krahjen, solidaritetin që i kanë dhënë qoqes shanë. Këtu në Kosovë ka shumë çamri dhe unë për këtë jam shumë i lumtur dhe jam shumë i njohës. Gjithë. Ju faleminderit. Ne zotë Shpëtim, filloj, tha që në Kosovë ka shumë qameri. Ju keni hyni punës të qeshtjes qame nga Kosova, dhe i tash ka pas zera vazhdimisht për qeshtjen qame, po tash e kemi një organizim të ri. Ne ideja, qëllimi, vizioni ju, edhe pse tra bashkë të hise. Po Shpëtim, faleminderit s'pari për ftesën që na bane mu, miku tim Shpëtimit që ka ardhe në kasë neve për të në ndërru dhe të në shprejme për krajën që kemi nga shteti shqiptar edhe në njërë institucionale, po edhe shoqata qamëria nga Shqipëria që kanë ardhë, i falenderoj shumë, sidomos edhe kryesinë e shoqatës qamëria në Kosovë, e cila që nga themelimi i saj 21 shtator, po të viti, dhe ma nuk i kemi 2 muaj të plotë, fillu me një entuziazëm shumë të mirë, me një vullnet shumë të madhë, dhe me qenë se ne i morëm disa sinjale prej kancelarive botërore se çështja qame e dënë për krahjen tash dhe jo nesër, ne u mobilizum, po punojmë shumë, kemi themelu degët në të gjitha komunat e Kosovës, duke i falenderu kryesin që përpunojnë natë e ditë, dhe gjdo herë sotëria Vdigashin një ndërim prej promotorve të kësaj punë që nuk lodhët asë njerë të punan, dhe me thonë drejtën fluksin edhe interesimin për këtë qështje të popullë shqiptarë të Kosovës nuk po mujme ndalë, po ne po ja pojmë qefin se kështu pjedojnë. Ne, do më të pytë kështu direkt, zotë Shpëtim, kur ka fillu me qështën qame, ka fillu si kur ju, dhe së nuk ga bëjë. Kështu më ndjek është ndrur në parti politike. Mos është një sinjal që ju do t'jeni pjesë e politikës? Ne nuk e di imi ende se se dhe qka, ne po punojmë si shoqat për sensibilizimin e masës, që problemin qam ta sensibilizojmë si në vend edhe ashtu edhe ndërkomtarisht. Kjo nuk do thot asë njëherë që ne do të ndalmi dhe nuk do t'im përkrajmë edhe vise tjera, Kosovën Lindore, Iliridën, Malin e Zi, por edhe Sanxhakun. Kështu që në programin ton, në thelbin ton, e kemi bashkimin kombëtar dhe cilat na lyp anë na jemi të gatshë. Mirë. Faleminderit publik. Zoti Shpëtim, ku është sot çështja qame? Sigurisht se ku është çështja qame dhe sa shpejt ecën ajo varet shumë nga ajo që ka ju përbëni sot në këtë studio, që ka bërë një vridim me shoqatën e saj. Pra, sa më shumë punojmë ne, sa më shumë të jemi të bashkë dhe të unifikuar për çështën qame, aq më shumë ecën ajo. Në fakt, çështja qame është një ndër çështjet më të pazgjidhura të çështjeve kombëtare shqiptare. E thënë kështu, ne kemi një rast fatlum që Kosova sot është e pavarur. Shqiptarët në Malzi ka nevojë dhe edhe për ndihmën tonë të gjithë shqiptarëve që të ruajnë identitetin e tyre kombëtar dhe kulturor. Padyshim që çështja shqiptare në Maqedoni ka njohur një progres me mbarëshën e orit dhe duhet që të avancojnë akoma sepse shqiptarët atje janë shtet formues. Kemi problemin e Preshevës dhe Bujanovsit. Ne kemi thënë gjithmonë dhe unë e kam thënë dhe në parlamentin e Shqipërisë që po rrezikon që të bëhet një çarmëri e dytë, pra të spastrohet etnikisht dhe besoj që këto janë çështje jo vetëm të çdo njëri, por janë çështje të gjithë shqiptarëve
dhe e vetëmja pjesë e çështjes kombëtare shqiptare e cila kishte ngel, do thoja, jo në një progres të dukshëm, pra e pas zgjidhur, ishte çështja e shqiptarëve të Qëmërisë, një çështje e cila plotson hartën identitare të kombit shqiptar dhe për cilët ne duhet të jemi përgjegjës të gjithë për të bërë të mundur dhe zgjidhen çështjet shqiptare. Ka qenë një rrugtim i gjatë, do thoja, edhe i shoqatës Qëmëria që në vitin 1991, i partisë politike e cila lindi si detyrim në mënyrë që ne jo thjesht dhe vetëm të kërkonin dhe sensibilizonin, po të ishim aktor real për të shtyrë përpara qeverinë shqiptare, parlamentin e Shqipërisë, gjithë të cilat kanë ndodhur, dhe sot ne jemi në një moment shumë cilësor të çështjes së shqiptarëve të Qëmërisë, sepse kemi një set dokumentesh të detyrueshme për qeverinë shqiptare, për parlamentin e Shqipërisë, siç është njohja e 27 qershorit si dita e genocidit ka shqiptarëve të Qëmërisë që në vitin 1994, kemi një rezolutë për shqiptarët e Qëmërisë, të gjithë forcat politike kanë programin e saj, po një hap shumë i madh është bërë për faktin që qeveria shqiptare ka në programin e saj dhe diplomacia shqiptare gjithashtu. E thënë kështu, gjithë ajo që kanë kemi bërë me shoqatën Qëmëria dhe me shqiptarët kudo që na përkrahin, sot ka njohë një stat të ri, do të thoja, sepse për herë të parë Bashkimi Evropian stimulon një mekanizëm të përbashkët për diskutuar çështjet ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë dhe për herë të parë çështja Çame është pjesë e kësaj tryeze dhe kjo i shërben jashtëzakonisht edhe momentit të ndërkombëtarizimit të çështjes Çame. Cili është vizioni juaj? A doni ta shpallni pavarësinë e Çamërisë apo doni Çamërinë të ja bashkoni Shqipërisë? Besoj dhe unë e thash më përpara. Çamëria nuk është një pjesë e veçuar, është pjesa që plotson hartën identitare të kombit shqiptar. Dhe unë besoj që është aspirat e gjithë shqiptarëve që Çamëria, Kosova dhe gjithë trojët shqiptare të jenë bashkë. E thënë kështu... E thënë kështu... Se ndoshtë e i parapri për të stuaj, mos mendoni që jam një politikan i pakujdesshëm, por më lejoni të kujtoj që në kushtetutën e Shqipërisë, në preambullin e saj, është shkuar e zeza mbi të bardhë që populli shqiptar duhet punoj për aspiratën e vetë, për identitet dhe bashkim kombëtar. Pra, është detyrim i gjithë shqiptarëve, pushtetues do thoja, që të punoj që gjithë shqiptarët aty ku i ka vënë Zoti të jenë bashkë. E thënë kështu, qeveria e Shqipërisë dhe qeveria e Kosovës duhet punojnë bashkë me një agjent të mirë menduar, nuk na thon thjesht dhe vetëm takime pa produkt, por ne do të punojmë me një agjent që në radhë parë të integrojmë midis vetes dhe të heqim gjithë barierat që ne na pengojnë. Sepse ndërkohë që është aspiratë të gjithë shqiptarëve, siç e thashë, gjithë shqiptarët janë bashkë aty ku ka vënë Zoti, Shqipëria me Kosovën po zihen për patatet apo për qumshin. Pra kemi një rrugë gjatë për të bërë dhe mbi të gjitha duhet të fitojmë konsciencën tonë si komb që kjo është e vetme rrugë. Dhe pse? Po e marr me radhë. Nga ekonomia. Sigurisht që një ekonomi prej 7 milion shqiptarësh do të ishte një ekonomi shumë atraktive, do ishte një ekonomi shumë e zhvilluar, sepse Kosova me 2 milion banorë dhe Shqipëria me 3 milion banorë, të ndara nuk janë më një treg atraktiv. Dhe do ishte tjetër që të ishim një treg me një rajon prej 7 milion shqiptarësh, dhe për këtë nuk mjafton të thjesht dhe vetëm flasim, por unë jam i bindur që Shqipëria duhet bëjë një studim të mirëfillt se kush janë prioritetet e ekonomisë shqiptare. Qeveria e Kosovës duhet bëjë një studim se kush janë prioritetet e qeverisë Kosovës dhe ne të kemi një ekonomi komplementare. E thënë ndryshe, në qoftë se Shqipëria ka një pasuri shumë të madhe në hidro dhe Kosova është me qymyr, ne do të ulim bashkë që të balancoj sistemet tona energjetike në mënyrë që të bëhemi fuqi rajonale në rajon, apo të njëjtën gjë ne mund ta shohim për tregjet shqiptare. Pra, ajo çka unë them, ka të bëjë me faktin që nuk mjafton vetëm ta themi, nuk mjafton vetëm ta kemi aspirat, po është një punë e përditshme që në radhë parë i takon dy qeveritë tona. Sepse kam frikë që elitat politike, por edhe elitat e biznesit, nuk e duan këtë gjë. Për interesa pragmatiste. Dhe më leni ta shpjegoj. Volumi tregtar i Shqipërisë me Kosovën sot është 170 milionë euro. Volumi i Kosovës me Serbinë është 400 milionë euro. Bukuris, unë e kuptoj shumë mirë që biznesi që po na ndjek thotë, shiko, sa të krijohen rrethanat për të qenë atraktiv ky tregu jon, sigurisht që ne nuk mund të rim dot punojmë. Për këtë arsye them që ka shumë mundësira që ne kufit i bëjmë thjesht konvencional. Tani,
Unë e di shumë mirë që aspirata e shqiptarëve të Shqipërisë, po edhe të Kosovës, është që ne të bëhemi pjesë e Europës. Po në radhë parë ne duhet të integrohemi midis vetes tonë. Duhet ta njohim shumë më mirë veten tonë. E kur themi të integrohemi, po duash po them dhe po i referohem dhe Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian, për vendet të cilat aspirojnë të futen Bashkimin Evropian, kërkon ngritjen e kapaciteteve bashkëpunuese dhe në radhë parë me vendet e rajonit. Madje investojnë dhe projekti si Cross Border apo projekti Interreg, i cili në fund fare çfarë është? Nevoja që ka Shqipëria që të ngrejë kapacitetet e marrëveshjeve bashkëpunuese me vendet e rajonit. Në këtë rast, ajo që ka qenë padrejtësia e madhe historike, le të kthehet në një oportunitet. Shqiptarët rrethojnë gjithanë nga shqiptarët. Atëherë ta nisim edhe si shtot Bashkimi Evropian nëpërmjet shqiptarëve. Zoti Nexh, zoti Shpëtet na tregoi për shumë çështje që u hapen tash në këtë bisedë. Na trego pak se ju jeni shoqatë që dy muaj që keni filluar. A jeni në korrespondencë me zoti Shpëtet dhe me të tjerë që merren me çështën çave? Po, patjetër ne edhe me Shpëtimit Rizin edhe me shoqatën e ti, ne nuk jemi përjashtues të askujt. Asnjë shoqate, asnjë partije politike, të gjithë ata që kanë qëllimin dhe bashkimin, që kanë bashkimin e trojës shqiptare, ne janë mirëseardhur. Mirë, çka mendon ti, a është bërë mjaft për çështën qafe, si nga Shqipëria jashtë edhe nga Kosova? Jo, unë mendoj jo. Nuk të folësh për çështën qafe edhe 10 vite është pak. Ne to çfarë po bëjmë është vetëm fillimi. Edhe dhash Zotit që asë 1% vetëm sa kemi fillu, ta është dhe ta dhe e zëmë mirë. A shihet dritë në tunel për çështjen qame? Po. Kur? Po, kur unë nuk e di se si, kjo, unë e besoj që më varet prej neve, sa punojmë ne. Askush nuk do të nëjë drejsh punë tona, po ne nuk kyshëm vetëm probleme tona të zjedhë. Zotit Drizi, a shihet dritë në tunel për çështjen qame dhe çështjen e bashkimit kombëtar se ju e potencuat disa herë gjatë këti emisioni? Në fakt, duhet të theksoj faktin që çështja e çamës është çështje e drejtës. Pra, e drejta mund vonoj, po asnjëherë nuk haron. Sepse në çamëri është bërë një padrejtësi e madhe historike për gjithë shqiptarët, janë vrarë me mira njerëz, janë deportuar të tjerë. Mbi ne sot antarët e Komitetit Shqiptar të Çamërisë vazhdon diskriminimi dhe shkelja e drejtave të njerëzit. E thënë shtu kam parasysh faktin që ne nuk gëzojmë dot frytet e lirisë dhe lëvizjes lirë të njerëzve. Ju dini që Shqipëria ka marrëveshjen e liberalizimit të vizave me vendet e Bashkimit Evropian, por fatkeqësisht vazhdojnë sot kësaj dite që pleqt nga 80 vjeç, siç ishte rasti i para disa ditëve i një gruaje 80 vjeçare, një gjyshe 80 vjeçare, Judiza Bajrami, e cila u kthye në kufi sepse në pasaportën e saj ishte shkruar vendimi i saj arpit çamëri. Tani gjyshes 80 vjeç nuk ja ndrojmë dot në vendimin sepse e ka për krenari që ka jetuar me këtë gjë, apo që shqiptarët e çamërisë akoma nuk kanë mundësi që të kërkojnë të drejtat e tyre. Fatmirësisht, jo thjesht për retorik, pra sa më shpejt punojmë ne dhe sa më fort, aq më shumë zgjidhet çështja e çamës, por ne besojmë këtë demokracia, tek institucionet e demokracisë dhe fakti i ndërkombëtarizimit çështje çamës dhe hapjes nga Brukseli kësaj teme është një hap shumë i madh cilësor drejt zgjidhjes së çështjes së çamës. Duhet të kuptojmë ndonjë gjë. Patyshim që ju keni dëgjuar refuzimet që bën Greqia her pas here. Por fatmirësisht thashë që ne jetojmë në një botë demokratike dhe me institucionet e saj. Shqipëria me Greqinë nuk jeton një ishull, si premti me Rebuson Kruzon që rrin aty dy nishull se kush më i fort. Absolutisht, ne jemi pjesë, jemi anëtar të NATO-s, jemi fatmirësisht dy shtete shqiptare në Ballkan dhe ka institucione ku ti mund ta kërkosh të drejtën tënde, padyshim duke qenë vazhdimisht i bindur që e drejta vonon por asnjëherë nuk harron. Çështja çame sot e ka të gjithë kornizën preambulin juridike për zgjidhjen e saj si çështje bazuar mbi të drejtat e njerëzit, mbi rezolutën shqiptarëve të çamërisë, mbi futjen për herë të parë të diplomacisë shqiptare në diskutim me palën greke. Madje besoj që do jetë me interes për auditorin që t'ju them që nga viti 1991 deri në vitin 1995 çështja çame ka qenë jo vetëm e biseduar midis dy vendeve tona, po edhe pranuar nga pala greke. Në vizitën e kryesit Mitsotakis me zotin Meksi, apo në vizitat e ministrit të jashtëm Serreqit asaj kohe me zotin Papurias, janë ulur për biseduar me komisione për çështjet pronësore. Dhe pse është ndërprej aty? Atëre, gjithë si shqiptar, se nuk i ndaj dot. Sidomos në këtë vend. Në vendin ku patriotizmi
është dhe ndjeshmëria është shumë e madhe sa çështja çam. Për çështjen çam. E thënë kështu sepse vetëm ju shqiptarët e Kosovës na e kuptoni më mirë se sa të tjerët hallin ton dhe un vetëm Kosovë kam parë, më vjen keq që nuk e kam parë në Shqipëri, po këtu gjen restorant Çamria, këtu gjen vajza me emër Çamria, gjen gjë e jashtëzakonshme. Unë jam shumë i njohës atyre njerëzve, apo emrin Arta Janina dhe shumë gjëra të tillë që vetëm një popull patriot që e ka përjetuar vetë mund ta ketë këtë lloj ndjeshmërie dhe prandaj unë doja pa më bërë pyetjen t'i drejtohesha në video të gjithë auditorit dhe gjithë shqiptarëve të Kosovës që ne ju jemi shumë i njohës për ndihmën, solidaritetin dhe sensibilitetin që keni. Po flet më ndryshe se po flet në qytetin e parlamentit flet pak më ndryshe se sa politikanë tjerë që na vijnë nga Shqipëria. Me këtë lloj retorike na motivon pak të duam hala më shumë, sepse ne me vërtet ju duam, o zotë në kryetar. Unë e di që... Sinqerisht ju duam, ama nuk e di të tjerët nga ndej a na duan neve si që duam në juve. Për jashtu, juve në këtë rast. Shko, sigurisht që retorika ime apo verbi ime politikë nuk mund dyshoj asë njerë, sepse pa dyshim për shkak që shqës shame. Betejës që ne bëjmë, jo vetëm për ta nxjerrë nga harresa se kjo e kemi fituar betejën me kohën, por për bërë zgjidhje reale, pa dyshim që mua më bën një politikan atipik. Dhe besoj që politikan tipik keni sa duash në Shqipëri, kanë filluar që mos mungojnë edhe në Kosovë dhe mund të përdorim fraza boshe të cilat nuk thon kur gjë. Dhe në të vërtetë brenda nuk po thonë që nuk janë se siç flasin. Tani besoj që fatmirësisht politika është një profesion i cili është në sy të publikut. Unë nuk e besoj që në Shqipëri kanë ndonjë ndjeshmëri apo pozitivitet shumë të madh për politikën shqiptare, edhe mënyra se si kërleshemi në parlament ku nuk flitet për interesin publik, po sigurisht që me detektimin nga jashtë më vjen keq edhe politika shqiptare e Kosovës shumë shpejt u përla midis vetes, ndërkohë që kishte çështje shumë të rëndësishme të cilët duhet i bënë shqiptarët bashkë. Dhe nga kjo pikpamje të jeni të bindur që jo vetëm shqiptarët e Çamrisë, por të gjithë shqiptarët ju duan dhe ju duan fort, aq fort madje sa që ndihemi shumë të prekur, besojmë që nuk është udha e dur kur ne flasim për komb kosovar apo për komb shqiptar. Kombi është një. Dhe është kombi? Është kombi shqiptar, aty e ka vënë Zoti, se mos na vjen edhe ne në vështirësi tash të bëjmë kombin çamë, kupton se do bëshim po padyshim që jemi gjithë shqiptar. Madje aq e vërtetë është kjo, sepse nuk është verbi i parë që unë e përdor këtu. Të them që ndihem më lirshëm, kjo është e vërtetë. Por unë kam thënë në parlamentin e Shqipërisë, edhe çështjet që duken të Kosovës. Kam parasysh këtu demarkacione po zajetnicën. Po. Jam i bindur, e kam thënë parlamentin e Shqipërisë, do ta përsëris prapë këtu, nuk janë thjesht çështje të shqiptarëve të Kosovës apo e qeverisë Kosovës. Kujt janë këto? Janë çështje të shqiptarëve të Çamrisë, të Shqipërisë, të Maqedonisë, të dorë këtë. Mirë. Mirë. Me qëllë të hyrën këtë temën e demarkacione, cilë është mendimi yt si politikan shqiptar për çështjen e demarkacionit? Unë nuk jam ekspert që të nxjerr sot hartën, por besoj që do ta mallkojë Zoti dhe historia çdo njeri që shet qoftë edhe 1 cm tokë nga territori i Shqipërisë. Mirë. A do të shtojë? A do të shtojë vetë? Vetëm mos më harro edhe zajednicën. Jo. E kam përsëritur në parlamentin e Shqipërisë, po e përsëris këtu. Ne shqiptarët nuk duhet ta shohim problemet e Kosovës që janë thjesht vetëm Kosovës, apo të Çamrisë, siç nuk po e shihni ju, apo të shqiptarëve në Maqedoni apo Preshevë etj. Etj. Imagjinoni ju sikur politika shqiptare dhe politikanët në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni të mblidheshin bashkë dhe në që se ne na pengojnë që të bëjmë një kuvënd për bashkët, po së ne së na pengojnë asë gjë për kundëzi, traditën në shtynë, ne mund kemi odën e shqiptarve. Ne ta quem odë, mësa quem parlament, se mund ketë dikush... Një odë për bashkë. Po ne kemi një odë burash ku mblidhen dhe ne bajmë qëndrimet për bashkë. Imaginoni se sa të fort do të ishim, që ose flisim me një zë bashkë, qoftë edhe kur vite puna për çështje të tilla, të cilët në qoftë të tjerë do na shihnin bashkë, pa dyshim që ne do ishim shumë të fortë. Por, në radhë parë këtu, unë kritikoj politikën e Shqipërisë. Sepse, në qoftë ne do të ulemi bashkë, apo kryetarët e bashkive dhe të komunat do të ulen bashkë një herë në vit, një herë në 6 muaj sa herë që kanë probleme të përbashkëta, unë refuzoj faktin që politikanët e Kosovës, politikanët e shqiptarës në Maqedoni apo kudo që janë, vim Tiranë me bëj një resme
nuk e di a e përdorni fjalën në rast me ju, ne. Me vende. Foto, po unë. Unë bëj fjalë për foto, por përdor për jargon për ta devalvuar. Me një politikan Tiranës thonë, shikoj, ne kemi mbështetjen e këtij, ne kemi mbështetjen e atij. Tani duhet të jemi koshient që pavarësia e Kosovës dhe dy shtetet në Ballkan janë një fitore e jashtëzakonshme për gjithë shqiptarët, po është një fitore e cila do kuruajtur, do ruajtur dhe do mbajtur. Sepse ta fitosh është gjë e jashtëzakonshme që ka ndodhur, por ta mbash është një detyrim akoma më i madh. Pse e them këtë gjë? Me bërën e shtetit Kosovës, pa dyshim që gjithë shqiptarët ne ishim të lumtur. Sigurisht. Por ne mendojmë që mbaroi puna këtu. Prandaj do të avancojmë. Atë filloi puna. Pikrisht aty filloi puna, sepse imagjinoni që shtetet fuqishme, e kam thënë këtë gjë edhe në Këshillin e Evropës, kur kam qenë i vetmi parlamentar shqiptar që kam akuzuar direkt Ditmartin për raportin e Ditmartit, një raport mashtues. Nuk flitej më për 10 mijëra të zhdukur që nuk gjehen nga shqiptarët e Kosovës. Madje nuk e dija janë më, po i shifja të varur në mënyrën më të pa logjikshme kur i shifja të zhdukurit të varë ka ato kangjëllat atje. Ne, po shumë mirë ne, nuk bëra gabim se desha të them ju. Ne në radhë parë duhet të ngrejmë këtu muzeun e kujtesës historike dhe të luftës që ka bërë ushtria qirimtare e Kosovës. Respekt. Faleminderit shumë. Nuk e kam, më falni. Patjetër. Nuk e kam për retorik, por nuk e kam për retorik. Më falni. Muzeu e Holokaustit, ëh? Po. Që ekziston, për çfarë ekziston ai? Ekziston për një arsye të vetme, që njerëzimi ta kujtojë dhe mos bimë më në gabime dhe në përsëritje të tilla. Pra, kujtesa historike na çon që të kuptojmë se ku të çojnë gjëra të tilla. Dhe kjo është arsyeja pse unë mendoj që shtetet të cilët janë shumë të fuqishme, po shumë pak fuqishme po të ishin bashkë, sot po arrin që të përmbysin të vërtetat të mëdha. Tani, historia e Çamërisë është një genocid. Unë sot kam marrë me kryetarin e shoqatës Çamëria për bërë një marrëveshje të bashkëpunimi me shoqatën Çamëria në Kosovë, sepse do bashkojmë forcat dhe sinergjitë tona. Kam marrë bashkë me presidentin e PDU-s, i cili është njëri që ka 28 vran familjen e vet. Kështu kemi të gjithë ne. M'fal. Dhe për çështjen e Çamërisë na u di shumë vite. M'fal, po mundet me na nxon gjumin e gjin. Nuk e kam për diçka, po m'fal. Tani nesër do e kesh prap tum Kosovë. Edhe jam bërë që thot po. Dua të them mos na le as jo mungut lutem. Jo, un flas për çështjen Çame, nesër flet për një aktivitet të jashtëzakonshëm, jam shumë rinjos që ka bërë dhe nesër mos i trego të gjitha se sa projekte kemi bërë për të ecur parë në këtë punë. Ajo që desha të them është kjo. Shtetet fuqishme arrin që të përmbysin të vërtetat më dha. Tani, si është e mundur, ndoshta ju e dini më mirë se sa unë, që deri para disa vitesh, Serbia ishte tërpruar para komunitetit ndërkombëtar për vrasjet, masakrat të zhdukurit në Kosovë. Kurse sot, ne po flasim për masakrat që pas ka bo, dhe na vendosë dhe i paralele, ushtria qirimtare e Kosovës. Besoj që kjo nuk është drejt dhe të rëgon dhe i herë pa afsin tonë për të bërë gjën e duhur dhe për të mbrojt lirin, dignitetin dhe respektin që ju të kemi për njëri tjetrin. E që t'ja le përfundimisht në Egjit, kam dëgjuar këtë historinë e kombëtares. Kemi rreth kombëtare të Kosovës, kombëtare të Shqipërisë. Pa dyshim që shqiptarë dhe Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë shumë mirë që ka dhënë gjithë mbështetjen e vet që Kosova të kishte kombëtarin e vet. Dhe jam i bindur që nëse do ishin dy shtete me sinergji, dhe nëse kombëtaria e Kosovës është një ndër arsyet themelore të performancës të njohjes së Kosovës, unë do të isha i gatshëm që futbollistët më të mirë të kombëtarisë së Shqipërisë të vinin në Kosovë, që ta ngrenin kombëtarin e Kosovës në mënyrë që të njohnin dhe të bënin një njohje akoma më të madhe të shtetit të Kosovës dhe jo të hym në diskutime, do thoja, totalisht pa vend që iku ky apo erdhi ai. Inshallah do vi zoti të kemi edhe një kombëtare dhe Ha mendoni në një kampionat botënor në finale Kosova dhe Shqipëria. Fakt, ajo që po e paramendoj se loja zhvillohet në Kuks. Tani këtë e kam vështirë ta mendoj. Un kam luajtur dikur futboll vetë, e edhe nuk e di se kanë do hidhja topin nëse do ishte në këtë rast, por po mendoj gjë tjetër. Sigur të kishim një kombëtare të përbashkët
dhe që do kishim shumë mundësi me gjithë shqiptarët që janë kudo që janë, që ne të kishim një kombëtare e cila dhe po ta marrim sot nga emrat, do të ishte pa frikë finaliste në kampionatin evropian apo në çdo kampionat botror. Lutem për këtë punë, do lutemi për këtë punë, do punojmë për këtë punë. Ne të fillojmë me aktivitet çdo muaj. Na trego pak si është opinioni jon, a e don çështën në çame? Sa antar ke deri tani në po, shoqatën tuaj? Me siguri do të mëshë borx sipas zënave dhe për krahasjet tonë që puna përgrajnë dita ditës, unë e thëmë me përgjësit plotë se dikun para njave ka qenë numërin në 120.000 antarë. 120.000 antarë të rrisu? Po, 120.000 antarë, po, të gjithë të identifikuar. Dhe që dashtë të thëmë, unë e du të dhe porosin që po e marëm ne gjdo ditë në teren, në masë, në sensibilizim. Unë e pesho një entuziasm të papamë të shqiptarët e Kosovës. Këtë mobilizim ne kemi pa vetëm kur u shpallë edhe u QK-ja atëherë. Edhe porosia e popullit shqiptarët e Kosovës është dhe unë e marë obligim ata me thonë se po e shoh edhe po e ndjej që popullit shqiptar është shumë i vendosur që çdo vendim që u marë në kurriz të popullit shqiptar në dëmë të shqiptarve, ta hudhin poshtë, pa më varsisht ku u maraj, të marin vendime të reja, gjdoherë duke u bazuar në fakte dhe në argumente historike, dhe vendimi të rejtë është të zbatojmë ato. Pra kjo është që unë pëndi... Në kona pak nëzë për fondet, ku i mërë fondet kjo shëqata juj? A ka nëj... Ne grumbullim fondeve apo kanaj në formë të anoka, po si po e bani gjallë, si po shtrijeni? Falenderoj shumë për pyetjen. Ne deri sot financohemi me vetë financimin e shoqatës, dhe mon askush asgja nuk në ka dhonë, dhe ti ishe dëshmitarë sot kur një klub e shfryzërasin që edhe për opinionin mbrana në Kosovë dhe jashtë që mos të bjen prej e matrapazve, sepse a i mi këmë thiri prej Zvicrës, tha, po lip njani në amën tonin. Sa, mund të këtë kësi rase, kur dikush në amën të... Po, për dit mu më thirin edhe kanë ankesa njërës, unë e ju bëjë edhe një rapel, që deri sa ne të dalim vetë. Publikisht. Publikisht, i kemi mjetit e informimit, ne deri sot nuk kemi kërku asë kush nga asë gjo, edhe nuk do të kërkujmë deri sa të shofëm se si po esëm. Si po esë puna. Mirë, zotë cilë është mendimi jëtë për shoqatën, atë kalojnë e parti politike si që kaluat ju, apo të vazhdojnë rukëtimin kështu si që janë këta për momentin? Unë, me thënë drejten, jam i befasun pozitivisht për rukëtimin dhe për punën që përbën shoqata Qamëria në Kosovë, e cira një kohë shumë shkurëtër ka rritë që ta grumulloj gjithat e vokacion të fort, patriotik dhe solidariteti dhe ndimi që ka shqiptarët e Kosovës ka shi qështjes qanë. Dhe kjo është vërtet impresionuse që ka nërit në kaq pak ko, gjithë këtë kontent që egziston dhe patriotik, ta materializojnë dhe të mundohen që ta udheqin, si që ta dhe neqen në rrugën e drejtë. Unë e di që patriotët janë ata që shpenzojnë nga pasurije tyre dhe jo ata që e përfitojnë nga qështje e patriotizmit, pa dyshim që gjithmon do ketë sharlatan apo idiot dobishëm për të fut në këtë loj historie. Unë e shoh me shumë interes dhe kënaqësi dhe jam në mbështetje të dy shoqatave, le të them, shoqata Qamëria në Tiranë dhe shoqatës Qamëria në Kosovë. Sot kanë bërë edhe një memorandum bashkëpunimi që do të shoqërohet me një agent shumë të mirë, por më lejoni, ja kam thënë edhe kryesisë në takimin që patëm, e kam edhe për të dy shoqatat. Unë nuk jam këtu për t'i dhënë mend, nuk jam këtu për t'i thënë se ç'do të bëj. Mfal. Unë jam këtu për të thënë që shqiptarët kudo ku janë do të punojmë bashkë për çështjet përbashkëta. Pra, e din këta shumë mirë se ç'a duhet bëjnë, si duhet ta bëjnë. Nuk jemi ne
Megjithëse jemi çam, megjithëse jemi ne që u bë kaq kohë, nuk kemi paternalizëm për çështjen çam. Çështja çame e kanë pasur qartë qyn kryetarës, është çështje e çdo shqiptari kudo që është. Sigurisht. Ashtu si çdo çështje që kanë shqiptarët është çështje e çdo njeriut. Sa çam kemi në çamëri sot? Sot e shpëtim. Në çamëri sot në mënyrë të arsyetuar mendohet që janë rreth 120.000 çam, të cilët ndeten aty për shkak të një diskriminimi, do të thoja, edhe fetar. Sepse shteti grek është i bazuar jo si gjithë kombet e tjera, po e ka shumë theksuar, ma deri vona kanë pas edhe në pasaport se çfarë regjioni i përkasin, dhe në mënyrë të diferencuar, ata shqiptarë që ishin ortodoks, apo që deklaronin që ishin ortodoks, që ndruan në çamri dhe nuk i gjeti gjë. Për këtë arsye, unë e them gjithmonë që të partë mi hikën për besimin Zot dhe se ishin shqiptarë. Fatmirësisht dhe këta, të cilët kanë qenë në një diskriminim të jashtëzakonshëm. Ju besoj që e dini dhe dëgjoni, parasysh se mund të duket çudi, që midis Shqipërisë dhe Greqisë ka një ligj lufte në fuqi, midis se jemi dy vend anëtarë të NATO-s. Dhe në zonën e Çamërisë ka qenë zona më e pazhvilluar dhe ka qenë zona ku administrohej sipas rregullore së ligjit luftës, pra në Çamëri nuk shiten, nuk blehen pa shkuar polici, dhe ka qenë zona më diskriminuar dhe nga pikpamja ekonomike. Fatmirësisht, në vitet e fundit, ata kanë filluar të tregojnë identitetin e tyre kombëtar. Aty numërojnë edhe 120.000, janë rreth 300.000 në Shqipëri, po me që jemi në numra, vetëm gjë që mund të them saktë është që përveç 300.000 dhe 120.000 që janë në Çamëri, janë edhe këta 20.000 shqiptarët e Çamërisë në Kosovë, që sa për ta në gjithë. Faleminderit shumë, jemi krejtësisht në fund të kësaj bisede. Sigurisht çështja e çamë ka më vazhdu të bisedohet prap. Zoti Nez, desa po bisedoje, më ranë sy një zinxhiri juj, një unoz, dhe një zinxhiri në qafë. A e kërkon çështja e çamë, apo vetë e ki kështu, për qëmë? E që shkjerë? Në spjego pak për këto bëllu zykë. Këto, me qenë se unë njëm njëri i principeve, edhe njëri që kur të bojt diçka, e mendoj mirë edhe ma nuk këthejnë amrapa. Mrapa. Edhe kesh kërë kam thujnë e herë. Këto i konvenu me vetë dëshirë, kur i martu, mi ka pru grue jeme. I martu mija? Po bre. Po mi ka mirë mërë nëzë. Do me thonë, këto i kishanja të martesës? Po të martesës, edhe i konvenu me qefë edhe nuk i hjekë mo. Nuk i hjekë mo? Kështë princip? Po, princip jemi. I një qamit dhe vetit? Etik, principeve të mija, është që unë të me ta borç pak... Po, pa tjetër, ato që ka e kinder me thonë gjerisht, me thuaj. Unë e kom kërku një biset me atë nacionalistin grek. He, po, desha me dalë të këtë nacionalistin grek, i cili kërkon nga njëra gjak të shqiptarëve atje. Po, unë e kom kërku një... Qile janë shpërgjigja juj? Unë e kom kërku duel ati televiziv. Box? Jo, box. Debat? Dhe zonë, pse unë nuk pranoj të bisedojmë me grek edhe me sërbë, neve nuk na interesojnë që athojnë sërbët edhe që athojnë grek. Ne kemë rrugën tonë tash. Vetë fakti që unë personalisht nuk du të bisedoj me grek, kemi të bojmë me një qeveri që ushtëria e tyne sërvitet gjdo më nxes me kongën, ne nuk dojmë buk, as nuk dojmë mujë, sëse do të pijim gjak shqiptari në front me ta, pra me ta, deri sa të udhichet qaj e politik, nuk bisedohet në asnjë mënyrë me ta. A ka ne përgjigje për këtë lloj kongë? Po, ne, populli shqiptare ka këtë përgjigje, ne popunojmë shumë, natë e ditë, për t'i zgjedhë problemet në njërë demokratike. Por nëse vjen puna për t'ja pijë gjakun qësishoqit, të shofëm. Ne nuk do në të prasëve. O, shtë i dojë kështë, o. A ka kjo fjali elementet të kërsnimit ndaj shtetit grek? Jo, në asë një mënyrë. Jo, nuk ka elementet. Në asë një mënyrë. Ne, po, asë ma shumë, asë ma pak. Ne, unë, kam pas dikun një debat në televizion, një pyetje ka qenë se kush ka drejt. Unë e kam thonë kjarë, nëse del një popull, që popullë shqiptar, ja ka marë një milimetr tokë, dikuj, unë e ma i pari që këmë janë në shru, këmë jadhon. Ama këto tokë a qene e kanë marë aman, pa na i dhonë qarës kanë. Sigur? Kjo është një mesaj, një mesaj shumë qartë. Po e zëmë që keni hyrë në garë gjithore, një këni shëtërur parti politike, po e zonë, një pytje hipotetike, a keni vijat kuqe me nëjë parti në Kosovë këto që mos të bashkëverisni? Jo, për vetë se me vetë vendosjen e kam pak një rezervë, sepse për një arsye shumë
të arsyeshme. Unë jam një tatim paguës i këti shteti, që kontriboj bukur mirë dhe kam drejt ato taksa që unë i paguj edhe ti mbroj me fjallën time, sepse ata një mënyrë apo tjetër në prej taksave të mija paguën, ata njerëz duhet distancohen nga dhuna, dhe unë nuk lejoj që një parti politikë ose një subjekt mi gjuën mu policinë ose gjamat e qeverisë që ne kemi derë gjak për to edhe po paguajmë për me mbajtë. Dakor, më vjen të ndosë keni shumë e thjeshtë. Jo, nuk e kemi. Nuk keni. Jo, nuk e kemi anuluar me ta, po kemi thonë ju distanconi nga dhuna, atëherë nitni se orë. Keni pas ofertë për një parti politike që të shkrini me një subjekt politik tash që është në momentin. Po ka tendenca, po unë ato i shoh si interesa personale ty, në kështu që nuk po mëna me ta. Mirë, zoti shpëtim, cila është sigurisht zoti shpëtim, jemi në fund të kësaj bisede dhe cila është fjala juaj nga kjo emision për qamet në qamëri dhe për shqiptarët në përgjësi? Për besoj që nuk ka gjë më të rëndësishme për qëndë dhe eksistencën e individit dhe të kombit, se sa ti të punosh për identitetin tënd, për dignitetin tënd dhe për bashkimin e gjithë shqiptarëve kudo që janë. Nuk mund dot ne të ekzistojmë në qoftë se ne nuk fitojmë koshiencën tonë historike të një populli me vlera, me trashëgimi kulturore, që i kemi dhënë shumë qytetërimit evropian, dhe ne të gjithë do të kuptojmë që këto vlera ne duhet na bëjnë që të ndihemi krenar si shqiptar, dhe janë vlerat me cilët ne do t'i atashohemi dhe familjes madhe evropiane, duke mos u shkrirë atje, sepse edhe Italia, Gjermania nuk u shkri në Bashkimin Evropian, por duke hyrë me identitetin ton të spikatur, që na bën ne që ndihemi krenar si shqiptar dhe për këtë ne duhet fitojmë koshiencën si komb. Jemi një komb i pasur me histori dhe ne duhet kuptojmë shumë mirë që gjithë bashkë ne jemi një fuqi e madhe për gjithë shqiptarët. Faleminderit shumë. I kemi këto dy shoqata qamëria. Apo ne shpjegom pak, Legj. Po, këto ishin... A të shpjegojmë ne që e dhamë, apo... Po, jo, këtë që e ka morë, sepse është irin këtë fush, mandej... Po, njona, unë isha shumë i respektuar... Mandej, zote shpëtim, e ka tjetër në këtu, shoqata qamëria që është e njëjta, në shpjegoj, pas që të shpjegojmë kësë që e ka pranu këtë dhurat, sepse ka që dy mujnë këtë që është, ju jeni bukur mati. Thante, ne i morëm dy minjohje nga shoqata qamëria në Shqipëri, në Tiran, gjithashtu edhe një nga kryetari, dhe me thonë drejten, mu më dhanë shumë vëllet, dhe disi u shpërbleva për një punë që bënëm si... Po, na, a i dhanë diçka, zëtë shpëtim? Ha? A i kemi dhonë diçka na? Po si me ndonë të shqyë? Edhe ne kemi dhonë, po pak ma të lodhë, tha se vëllaj, na jem... Na kem zakon një sapun, me mbaj. Jo, edhe ne... Po, zëtë shpëtim? Me thonë drejten, na kam dhënë shumë, sepse na kam dhënë mikpritjen, që është edhe veti e shqiptarit, na kam dhënë mbështetjen, dhe na kam dhënë atë që është shumë rëndësishme, që ne çështjet e rëndësishme duhet i zgjidhim bashkë. Dhe unë ja kam dhënë këtë aty është harta e qamërisë. Sigurisht. E përdor shoqata qamëria shpesh. Në fakt i kam dhënë një dhuratë tjetër që nuk e ke marrë me vete. Ajo është i gjë e veçantë. Paskan harru. E kanë harru ta sillin sot. Është kostumi i tumankuqes i bërë me filigram. Ja kësha vesh djalit. Jo, nuk e vesh dhe djalit. Djarit të t'i veshë gjamadani. Gjamadan. Dhe nësejnë respekti jo thjesht për shoqatën qamëria në Kosovë, jo thjesht për kryetarën e saj, por për gjithë shqiptarët e Kosovës, të cilët janë patriot, e duan Shqipërinë dhe duan dhe qamërinë. Faleminderit shumë. Të dashurit e mi, ishim me në kryetarin e Parlamentit e Republikës e Shqipërisë, zoti Shpëtim Idrizi, ne i urojmë punë mbarë, lutemi për çështjen qame, ndërsa ju punoni më shumë për çështjen qame. Lutemi natën, ne do të punojmë bashkë gjithë ditën. Edhe ne do të punojmë së bashku sigurisht. Ne faleminderit shumë që sonte ishit pjesë e këtij emisioni. Faleminderit. Ju shkoj mbar, a jam antaroni i shoqatës apo jo? Po, jemi të hapur, s'ka problem. A kam ndonjë kushte skaqe të pranë ja, tim? Ja. Sigurisht. Jo, me që jemi më të vjetër, i kemi parashikuar ca gjëra. Dhe nuk e di se sa, po besoj që në Shqipëri do të kemi gjuhë që dhe ne, dhe si parti politike, dhe si shoqatë,
Në Shqipëri na vjen shumë që nuk janë çam. Ne duhet të gjenim zgjidhje. Do ne kemi dal me një parullë e cila nisi si batut, po që tashmë është bërë fakt. Çam nuk lind, po çam bësh. Çam bëhet. Kështu që kushdo të luftojë për çamrin, është automatikisht edhe. Sa gajm, faleminderit shumë. Ne të zgjidhim. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Ne faleminderit shumë, sukses fundbar. Me një marketing të shkurtër dhe kthehemi për fund tek këtë emisioni. Faleminderit shumë. Jemi në fillim të pjesës së fundit në emisionin Kosovë Show. Sonte patriotizëm prej Luciferit, Gjavitit, Shpëtimit, Nexhit, full patriotizëm. Këtë fund, një këngëtar nga Drenica, Zjap. Mirëmbrëma dhe mirë se na erdhe po të flasë për zdytë si ka ona jonë. Po, faleminderit. Drenicës, vendlindja në? Prakas. Prakasi, legendar, një teatro kitje. Hajde na për Prakaz, e dim që ka burra, ka patriota, ka njerëz të pushkës, të penës, po këngëtar, pej Prakazit, që la por që po shokë kështu? Mas pari me Mrama dhe më jësë UJ. Falendeje shumë. Dhe me një spektakl ka që të mërkullushëm që fare është Kosovë Show. Se për këtë pytjës, sigurisht që në një pejnesh është molli madhë nuk është pathi. Kështu që brenda në pasakisë, që shtojnë, ka pjatë komunin. Brenda asaj treve, sigurisht që ka njerës të këndës, të pushkës, po edhe të muzikës edhe të artët të këndës. Mirë, ka Drenica artistë të mrekullueshëm. Po, sigurisht. Po, është ndihesh kur je i Prakazit, se është një vlerë me qenë i Prakazit. Unë besoj, kështë pas qëtë me qenë i Prakazit. Se ka matë kretësi fatë këtësisht, po? Êshtë, sa është edhe privilegj, pak është edhe përgjësi. Që që? Sepse duhet me pas kujdes në paracitje, duhet me pas kujdes në duke, duhet me pas kujdes në këtë elementet. Se e vret njërë dhe si më smukon. E vret njërë të prapë. Po, për ndryshë, normal janë si këtë qytetarë. Po, sigurisht. Edhe atatë. Mirë, pedim që Prakaz Patriota, këtë regullë. Po, ti ka dole me kënu kongë dashurisë, që të spekuptoj? Hajde për me kënu, Tahir Mejhen, me kënu burat që ka dhonë jetën për këtë vend, kuptohet, po ti dashurisë, a kontra Prakazit, po më delë dashti? Tham që do të mi pasë gjithat për bashta, mi pasë gjitha bashkë. Mirë. Kështu që edhe kjo dashuria është pjesë asaj vlerës patriotike. Zhondrit e këndimit edhe qefit, ku ti këtë me këndu? Cilë në zhondra për kultivat? Po, tashti, projektin për cilin e kemi realizu e lomri e projektin, po ku ke ndonë të regona neve, a i ki specialitet dasmat, mbrëmi trinora, po qka? Të dyat bashkë. Të dyat bashkë. Cilin pjesë ma shumë? Të janë të dyat bashkë, sigurisht që mbrëmi trinora janë ma edhe të kohës, po mëndaj të kohës time, po edhe dasmat janë pjesë e traditës tonë, pjesë e kulturës tonë, kështu që të cilat duhet kultivu dhe sigurisht. Shumë mirë. Tregon tash pak për projektin. Projektin e fundit që e ke shumë drejt. Është një projekt i realizuar me Gencin, me Genc Prelvukajn. E përshëndesim. Që e përshëndesim shumë, sigurisht. Faleminderit. Një punë e madhe, një punë është bërë me videoklip së bashku. Ajo punë është përcjellë së bashku me videoklipin. Titulli i këngës është NDA. Sigurisht që aty flitet për një dashuri, për një djallë që e ka lonë, e ka marë, shtu dhe qa. Dhe kërita jo, dhe më thëmë, pështjelët artistikisht edhe me një muzikë, një balade bukur që nëse t'ju pëlqej, shpesoj t'ju pëlqej. Tashemi do t'anë ndjekim pas pak, po tashemi ka fundi vitit. Pa. Cilat janë projekte tua të radhës për këtë fund vit, sepse zakonisht këngëtarët në fund vit bojnë projekte të reja, bojnë kongë të reja. Ne jemi të punu, jem të punu me pandër prejër me Gencin. Maherët, për mos mjë lodhë shumë, maherët kam bashkunu edhe me kompozitor tjerë, si që është Hysniu, si një Klinaku, edhe kam projekte tjera të realizume, po me Gencin, dyqysh si jemi ma komët, jemi ma rahatë. Po, mirë, me që je për Drenicës, atë ka shkurë në e menja për shumë me boni duet me një këngëtare ose këngëtare që ka emën të është në stradën tonë. Po e zomë, s'po t'i i këmë të rëmërë. Për shumë me Leonore Jakubin, ose për shumë me
Shkete Behlulin, jo, kjo kaka e... Jo, sigurisht që tek artistët në përgjësi nuk duhet të ketë barjera që të mos ketë bashkëpunim. Si në politikë, nuk ka vijat kuqe. Bra, sigur në politikë, po na në përgjësi nuk përjashtuan mundësitë e bashkëpunimit, nuk përjashtuan mundësitë e dueteve, sigurisht që jem tu punu thash me Gencin për cilat nuk po du me hop, po mendoj do të vi momenti kur ato do të shpalosen për publikun. Edhe besoj që më t'ju pëlqej. Mirë, a jemi të gatshëm me ndëgju bashk dhe ti me performu këngën e fundit balladë? Po, sigurisht, sigurisht. Qartë? Me kënaqësi. Duke të urojë shumë sukses, fat, po, jemi taku me ndasëm, inshallah shemi prapë sepse atmosferën e bën çast me kollushme, saqë më hedhë ke meni edhe njëherë me martu babën e me thirë ty me këllu ndasën babës. Falendej shumë, e presim me Eduard Turkitje. Dhe normalisht, i urojmë sukses në karrierën e ti. Mësaferet që sonte ishin pjesë e këtij emisioni, sigurisht publikun që e meriton një Eduard Turkitje. Faleminderit shumë publikit dashur. Faleminderit Gjel. Faleminderit. Më më thon lirisht se je këngëtar i mrekullueshëm dhe ke një orkestër të mrekullueshëm. Dhe më bani Allah që u kthy shpinën pak pas kamçare.
Gjell, për fund, këna këtu son dhe pak patriotike, pak balada, po... Më në lejës pak atmosferën. Okay, edhe e pas ke krejt qitë pijes, sa që fort, sa që... Perfekte pas ke po. Mirë është ta? Perfekte është. Okay, falemderit për kompliment. Falemderit juve, sukses për baladën. Shumë falemderit. Ishte knasi që ndajtëm një nodës po shku, me publik të një evolution... Me në honi premtim, me në orë prapë. Smet. Falemderit shumë, Gjell. Një kongë që fërë dusht ti, po me në ngritë pak adrenalinit. Pas e qanës tashtë edhe festat e fund vitit, do me grupin i Grand Brigadet, dhe të kënojmë dy kongë pak si retmike, besë që kam në pëlqy gjithve. Kongë të ua gjithmonë pëlqyrë, falemderi shumë. Falemderi shumë. Publik i dashur nga unë dhe stafi jonë që sa ndë kemi lodhë pak, sepse kemi pas gjatë, falemderi shumë për juve, natën e mirë, po mos se ndërpreni, për pa u kënojmë pak me Gjellin dhe orkestrën e ti nga Terizaj. Terizaj Band. Gjell, kalle, a të prish punë me nejtë në qëtu? Gjellës. Jo, ha me kënu nuk di, a përta me kënu në kom, ha? A tu në prone? Ullë të. Perfekt. A të mullë dhe ti? Ja, që të përri. Okej. Në nëzëm, s'ko ti. A danën, a danën.
banjo, show, na bojna show, lej, lej, let poligon, show, me kshi po dojmë, e pime dhe kanjo. Faleminderit gjithëve.